Të nderuar teleshikues, mbrëmë nisim emisionin Debatin Channel 1. Si po menaxhohet qarkullimi rrugor në Shqipëri? Për këtë do diskutojmë sot. Unë kam ftuar 3 drejtuesi qarkullimit rrugor përballë 3 gazetarëve. Skënderi Ismaili, shef sektori për sigurinë rrugore. Mbrëmë, miserdhe. Një pyetje për hapje. Dy ditë më parë ka filluar aksioni MAF për masat e reja dhe masa më e re quhet edhe vendosja e rripit të sigurimit me sankcione marramëndse i quajmë ne. Dy ditë ka nga kjo që ka nisur kjo zbatimi i këtyre masave dhe kjo është arsye që unë po zhvilloj edhe këtë emision sot. Çfarë keni konstatuar? Ka me të vërtetë efekt kjo nga 50 deri në 150.000 lekë të vjetra apo nuk ka probleme etj. Pyetja e cilën bëni ju, është një pyetje e cila e bën shumë gjyqtarë të tjerë, por do të marrë një përgjigje sot. Vendosja e rripit të sigurimit është parashikuar pra në kodin rrugor. Dhe sistemet e fiksim për fëmijët deri në moshën 12 vjeç, të cilat nëse nuk respektohen nga qytetarët, detyrimisht kanë një sankcion administrativ. Kërësorë që është gjoba, po kam dhe një sankcion administrativ të sus, ku bëhet fjalë për sistemet e fiksimit për fëmijët dhe në moshë 12 vjeç. Po? Pyetja juaj ishte përse tani. Kjo normë është parashikuar, ka pasur diku hamendje për mënyrën e realizimit të kësaj, sepse ka pasur mundësi të ndryshme që është aplikueshme ose nuk është aplikueshme. Norma është plotësisht aplikueshme, dhe si dito që drejtoni mjet, o pa që janë papërdorë rripin e sigurimit ose sistemet e fiksimit, a ndër shkohet në masë administrative me gjokë nga 5.000 lek dhe 15.000 lek. Kjo është taksative. Këtë po bëjmë... Si ka qënë këto 20 e torë? Ka ndryshuar? Ka efekt? Natyrisht ka shumë efekt. Nga një sëmëtarë që kemi bërë sot para dite, dhe të Tiranës, me hyrin në aplikim në kësaj mase, po? Edhe 90% dhe qytetarëve janë të vedishëm për të vendosur rrimë. Ata 10% kanë marrë gjoba sot? Normal. Okej, do kemi... Gjoba, por ka dhe një statistikë se sa gjoba aplikohen në shkallë vëndi për atë gjithë. Do flasim më gjerë, më pas. Taulan Gjoka, shefi trafiku Tiranës, më mbra më serdhët. Më mbra më serdhët. Ti ke detyrë më të vështirë në shtetin shqiptar. Ti e shef trafiku i Tiranës. Do të thonë, unë nuk e di se si e ke pranuar detyrë, kush ka qenë ai që ta ka dhënë atë detyrë dhe si e përballon këtë detyrë, si e bën këtë detyrë, si çdo të thotë që ti të menaxhosh trafikun e të çmendur të Tiranës. Atëherë unë nuk do ta egzageroj aq shumë sa e bëni ju, është një detyrë normale si çdo funksionar tjetër i policisë së shtetit. Ka një veçanti dhe specifik, duke qenë se flasim për trafikun e kryeqytetit, ku është përqendrimi i madh i automjeteve, por edhe i ngarkesës të ndryshme dhe shpërndarjes e larmisë punës që ka punojësi policisë rrugore. Dhe në këto momente, them se e kemi në kontrol situatën, me peripecit që karakterizohet trafiku Tiranës, por policia rrugore është kryet detyres. Zume thënë kjo që e kemi në kontrol situatën, ku ke shansen të kesh në kontrol trafiku në Tiranë? Varet nga këndvështrimi që e shikoni ju, të padurit nën kontrol situatën. Në qofë se më pyet mos i shefin e trafikut, unë them që situatë është nën kontrol. Jo, unë kam parasysh, jo vetëm ato punë që i ka janë policisa, ka dhe gjerë atje i se keni ju ndorë. Absolutisht. Kur ndërtojt një vepër, kur ndërtojt ura e lanës, sheshi Skënderbej, mbikalimi i madh, afër qytetit Nxënës. Nëse mbijoni, me qenë se ju e preket pak ndërhyrjet që sfundmi Bashkia e Tiranës edhe organet të janë varësit saj kanë filluar një fushat punimesh, e kanë vështirësuar së tepërmi lëvizjen dhe qarkullimin në qytet, por me informimin që është bërë publiku të kote fundit, me degëzimet dhe rrugët alternative që ne her pas herë në media kemi dhënë me qëllim të shmangen segmentet ku po kryen punime, besoj se edhe qytetarët do na mirë kuptojnë dhe do na lejojnë që ne të bëjmë punën tonë dhe bashkia të mbarojë projektet që ka nisur. Faleminderit Ervin Dervishi, specialist për sigurinë rrugore në drejtorinë e policisë rrugore. Mirëmbrëmje, sërët. Tani ka disa komponent të qarkullimit rrugor, po dy janë ata që rëndojmë shumë. Një,
vdekjet e shumta dhe do flasim pjesën tjetër të emisionit për statistik dhe tjetrat janë gjobat. Jeni ndjeni zotë Dervishi se ju jeni edhe miq me gazetar dhe keni kontakte dhe keni cilësi shumë të mikte. Jeni ndjeni që një pjesë e popullit të njerëzve atyre që vënë gjoba u thon policia parkimit. Sipas asaj strategjie do duhet që numri i vdekshmërisë, numri i pasojave fatale të ulet me 50% të numrit të tyre, referuar gjithmonë 2009-s. 2009-a ishte 376. Që është një numër rekord të vdekur në një vit, ëh? Midis 2009-s dhe 2015-s sigurisht që ka patur dhe luhatje mes numrit të vdekurve, por është marrë vitin 376 të vdekur në vitin 2009. Dhe prioriteti dhe objektivi i strategjisë kombëtare ka qenë që në vitin 2020 ky numër të arrijë në 250 të vdekur. Aktualisht jemi në trendin, jemi brenda trendit të drejtimit për të ruajtur objektivin. Pavarësisht se numri është i lartë, por me statistika dhe me numrin total vitit të kaluar, që janë 270 dhe jo 300, se duhet ta korrigjojmë le të themi insertin, nuk janë 300 të vdekur, janë shumë. Nën drejtori i përgjithshëm i policisë ka thënë në këtë studio këtë shifër. Tani, unë po flas me statistika dhe statistikat nuk na lënë gabojnë as mua, as juve. Megjithatë, hierarkia ishte prori juaj, ëh? Nuk, shikoj, nuk njëri nga ju dy gabon. Ne nuk, po sigurisht njerëz jemi dhe gabojmë. Dhe tani ne sqarojmë, nuk ka asnjë problem këtu mes. Ne sqarojmë këtu dhe jemi 270 të vdekur. Dhe sipas trendit që sapo tham, jemi në rrugë të mbarë, por që të arrihet kjo, po? Kjo, le të themi, kjo objektiv do duhet që çdo vit minimalisht të ketë një ulje minimalisht për 1.75% të numrit aksidentit. Sa ka qenë nga 2014 dhe 2015? Ka qenë kjo 1.7? Ka një numër, 2014 dhe 2015 ka një numër, ka një disbalans, sepse janë 4 vdekur më shumë se sa viti 2015. Kështu që kurba gjithmonë luhatet, arrin një nivel pik ulje, pastaj do duhet të ruhet, por sigurisht që policia rrugore, duke qenë se aktualisht e them me plot bindjen është pothuajse e vetme në këtë, le të themi, këtë betejë. Në që kuptime vetëm? Është vetëme, pasi imagino vetëm një numër, një statistikor që mund të keni fjallin që shkaktarët e aksidenteve ose përballin me problemet e qarkullimit është vetëm me policinë? Shiko, policia rrugore është e fundit e cila do duhet të ketë përgjegjësinë dhe të mbajë përgjegjësinë mbi supe, pjesën e numrit fatal të aksidentuarve apo lëndimeve. Imagjino numrin ose më saktë një shifër prej 30% të vdekurve, të cilët janë këmbësorë sot për sot. Sa? 30%. 30%. E të aksidentuarve me pasojë fatale janë këmbësorë. Dhe kemi parasysh pjesën urbane. Ne do donim që në këtë strategjinë kombëtare bashkitë apo entet pronare, zonat urbane, bashkitë apo komunat, le të themi administratorë së fundit të marrin përgjegjësinë e tyre dhe të reduktojnë më së miri, të reduktojnë sa më shumë numrin e le të themi e të aksidentuarve pasojë të këmbësorëve duke le të themi zhënuar kalimet për këmbësorët, vizimet, sinjalistikën, ndriçimin. Do ulte së tepër minimalisht, pretendojmë që të ulim minimalisht 10-15% të numrit të aksidentuarve këmbësor. Kështu që kjo është le të themi përgjegjësia që takon edhe pronar rrugëve. Ndaj kisha fjalën tek nuk është vetëm ja policia rrugore që do duhet të ketë. Qartë, do flasim dhe më gjerë. Zyrtar Breku, pedagog në Universitetin e Tiranës. Një gjë shkurt. Si e ke perceptimin? Si është policia rrugore? Duhet të themi faleminderit këtyre njerëzve neve apo ne këta ti sulmojmë, këta janë përgjegjës se ndodhin aksidente, pse ndodhin gjithë këto gjëra? Po ju themi një herë faleminderit, pastaj po ju themi ku çalon puna. Pse du t'i themi faleminderit? Jo, me qënë se... Jo, ti nuk du t'i thosht faleminderit me që të thash unë, ha? Jo, në qoftë se më lejon, shkurt do të përmbledh tre momentet, se ku, po themi, qalon problemi i qarkullimit dhe i administrimit të qarkullimit në Shqipëri. Dhe në optikën time të treja këto fenomene janë tipike shqiptare. Fenomeni parë për mua është një mënyrë funksionimi e policisë rrugore në Shqipëri, e cila ka edukuar tek qytetari idenë që unë ekzistoj vetëm atëherë kur jam. Ndërkohë që në gjithë botën, qytetari duhet ketë idenë që policia është aty, e shef apo se shef qytetari. Në Shqipëri, qytetari trëmbet vetëm kur është përballë policisë rrugore. Si mund të rregullohet kjo?
me teknologji, me radar, me ku di unë se çfarë, me e para, kamer. Dyta? E dyta është që policia rrugore, sigurisht shefat mund më kundërshtojnë dhe unë po them që ka një përmirësim të imazhit. Policia rrugore edhe kur është, pra edhe ti kur je përballë policisë rrugore, ajo bën diferencime. Domethënë ata më të fortit, po themi L, do vijem përballë kundërshtimit, ka duke u zbutur, po ekziston akoma. E treta? E treta është ajo që tha shefi, Zoti Dervishi, që ai e tha me fjalë më të bukura, po unë duhet ta them pak më troç, mos koordinimi, mos bashkëpunimi midis policisë dhe autoriteteve të pushtetit lokal. Unë nuk e di, shefa do të më thonë tani që kjo nuk është puna jonë, por unë me gjithë se udhëtoj shpesh, rruga Bulevardi Gjergjfishta, në qofë se gaboj ma thoni, sinkronizimi i semaforve në atë bulevard është një tmerr i vërtet. Është një vrapim e pengesa. Ti nisësht e semafori parë dhe e shef që ati e pondizet e kuqe. Dhe ti nisësht, kalon të kuqe, ndërkohë që ne kemi gjezdisur anë kënd botës, semaforët janë zinxhir që të rrjedhi qarkullimi. Kur ndizet i okay. Parin, ndizet dhe i dytin, ndizet dhe i tretin etj etj. Pra, këto tre fenomene qartë, të cilat mbarojmë me të tre me prezantimin dhe më pas kthehemi. Doriana Metollari, drejtoria e Agjencisë së Lajmeve Hermes News, më mbrëmë së erdhët. Për ju Doriana, si është perceptimi juaj për policinë rrugore dhe për qarkullimin? Unë ndoshta e kam. Ti ke dhe një provojë ke jetuar për gati 10 vite në Itali dhe e bën dhe këtë diferencën e Shqipërisë me BE-n. Unë kam diçka ndoshta, mbase mund ta them dhe më vonë, mbase edhe tani, për të bërë ndoshta një krahasim ndërmjet edukimit qytetar dhe shoferve me rregullat e qarkullimit rrugor në Shqipëri dhe në vendet e Bashkimit Evropian. Ata janë sigurisht është një edukatë e cila ka lindur dhe është zhvilluar shumë herët tek qytetari. Flas për vendet e Bashkimit Evropian. Por të mos harrojmë se ka dhe një ka dhe raste jo shumë të ralla, raste të shpeshta kur shoferi, për shembull, nëse kalimtari kalon me semaforin e kuq, shoferi shkel gazin për ta vënë poshtë makinës, sepse ka shkelur një rregull qarkullimit rrugor. Unë këtë në Shqipëri nuk e kam parë, për shembull. Pra në Shqipëri ka një mungesë edukate me rregullat e qarkullimit dakor e rrugor, por nuk kam parë asnjë shofer që të shkel gazin për dënuar një qytetar dhe për ta vënë poshtë makinës vetëm e vetëm sepse ai ka shkelur semaforin e kuq. Kjo ndodh në vendet e Bashkimit Evropian, në Francë ndodh absolutisht. Në Francë po, në Itali po, është e frikshme. Domethënë, ka një respekt për këmbësorin zero, ndërsa në Shqipëri se kam parë ndonjëherë. Ja një dallim për shembull. Për policinë rrugore, s'na thënë fjalë të mira, një fjalë të keqe, çfarë? Për policinë rrugore unë nuk mund të, atëherë për të folur për policinë rrugore është shumë sepse unë nuk jam specialist, unë jam këmbësor, as patent nuk kam. Do të flas në pozicionin e qytetarit. Sigurisht që ka vend për të kritikuar. Por ka vend për të kritikuar dhe qytetarin që nuk respekton rregullat e qarkullimit rrugor. Nëse bashkëpunimi ndërmjet qytetarëve dhe policisë rrugore do të ishte më i madh, atëherë do të kishte më pak probleme. Por në Shqipëri ke gjoba që marr në Itali apo ke marr në Shqipëri? Jo në Shqipëri. Çfarë gjoba që marr? Unë nuk kam marr gjoba sepse unë nuk kam patent, por makina me cilën unë udhtoja. Makina, makina. Po. Dritan Laci, gazetari i emisionit Opinion në TV Klan, mbrëmë së erdhët. Dritan, për ty si është perceptimi për policinë? Ti je një gazetar i vjetër, aktiv në të gjitha fenomenet, po themi sidomos këto të sociale, të qarkullimit rrugor dhe për të perceptimin do normal, respektit të që kam për uniformat në të rast. Sigurisht që ka mangësi, dhe mangësia nuk vjen thjesht prej policisë rrugore, por edhe për mungesë bashkëpunimit me qytetarët. Duke qenë se jam një aktor i rrugës, dhe njëri që udhtoi shumë, bëjtë krahasim midis vendeve tuaja dhe Shqipërisë. Dhe po ju them domun që ndoshta do ta filloj pak në mënyrë ka një sjellje le të themi kriminale të drejtuesve të mjeteve në Shqipëri. Në momentin që ata bëhen aktorë të rrugës. Unë kam provuar plas vetë disa herë, hy në Shqipëri dhe ndjej një pasiguri totale për sa i përket rrugës. Ndaj tregoj edhe një rast që ka qenë një rast vërtet absurd, jo më larg se 3 javë më parë, kur vetëm për faktin që autobusi ose urbani më saktë nuk i hapi rrugën një automjeti, parakaloi dhe bllokoi mjetin mes rrugës. Plas për autobusin. Ku ishte kjo? Te në bulevardin Gjergjfishta. E kam botuar dhe nuk një pikë një rast absurd. Si ka mundësi që nuk është aty policia në atë moment? Pikërisht një rast absurd dhe nuk kam parë
Domnul zbritëm gjithë ka autobuzi, sepse u detyruam, nuk kam parë polici. Mes Tiranës. Po po, mes Tiranës, mes Tiranës. Po si ka mundsi? Mes Tiranës. Çiku, s'kishte policia këtu afër fare? Sjellje e till, harbute e pa shembullt. Okej. Në llojin e saj. Okej. Por mos ty pastaj tek dimensioni human që përfshin sigurinë rrugore, to ja vetëm një statistik. Po. 9700 viktima, një bilanc lufte në 20 vite. 26000 të plagosur. Po. 18000 aksidente. Po ta se kam bërë krahasimin edhe me Kroacinë. Kroacia ka 54000 54000 kilometra katror, Shqipëria ka 28, dhe në Kroaci është gjysma e aksidenteve rrugore. Okej. Zoti Ismaili, tani duhet më bëni një panoramë, ndërkohë gjithë mund t'japi pamje dhe fotografi që ne i kemi përgatitur në bashkëpunim edhe me ju të aksidenteve rrugore, ju lutem, fotot e aksidenteve që si ju sot siguria në rrugë, një panoramë të përgjithshme. Po, qarkullimi rrugor nuk është vetëm një fenomen shqiptar, është një fenomen botëror, por efektet më të mëdha vrejnë tek ne për shkak të pasojave të mëdha që sillen aksidentet. Dhe zoti gazetar me të drejtë ngriti problemin e sjelljes së ashpërsisë drejtuesve të mjeteve në rastin e përdorimit të tyre. Ndodh shpesh jo vetëm këto fenomene, por edhe fenomene të tjera. Mirë, na bën një përshtypje që kur i tërheqim vëmendjen në një drejtues i mjeti për fëmijën e tij që mban vend parë, mban pasiguruar, ka një përgjigje tepër naive, duke thënë që më shumë ndihmë se ti apo mua. Ose nuk e kuptojnë në rregullin se ç'do të thotë, për shembull, të zbatosh një rregull. Rregullat e qarkullimit rrugor janë rregulla ndërkombëtare. Janë të njëjta në çdo vend. E vetme që ndryshon nga njëri vend në vendin tjetër janë disa norma sjellje. Ndaj kur shkojmë në çdo vend janë të detyruar për zbatojmë të njëjtat rregulla. Por ndryshe zbatohen nga një drejtues mjeti në një vend tjetër, ndryshe në vendin tonë. Ashpërsia me të cilën drejtohet. Nga se vjen kjo? Besoj që të gjithë jemi koqëshent, kjo vjen si rezultat për një edukimi të mangut që kemi pra për sigurinë rrugore. Elementet e parë të sigurisë rrugore në çdo vend të botës fillojnë që në edukimin parashkollor. A keni bërë ju propozim Ministrisë Arsimit për këtë gjë, a keni një platformë, a keni një studim se cila grup mosh i bën aksidentet, a keni një studim se cila gjini i bën aksidentet, se këto janë, po themi, të dhëna që e ndihmojnë shoqërinë shqiptare. Në qoftë se ke përgjigje për këto, keni një përgjigje për këto tre pyetje. Lexova diku domun që komisioni ndërshtetror, i cili lidh Ministrinë e Brendshme, Ministrinë e Arsimit, dhe ekzekutivin nuk është mbledhur që nga viti 2007. Nuk e di sa e vërtet, por nëse është e vërtet, ja fok, këtë do një ndërhyrje të vogël, fal, mund të bëj ndërhyrje të vogël. Po. Paka shumë për të treja pyetjet që u thanë në fillim dhe nga profesori dhe pastaj për të ardhur te kjo pyetja finale për pyetjet e profesorit dhe komisionit ndërshtetror. Po. Që ta filloj me profesorin, në fakt janë mësuar qytetarët që është vërtet që realisht do duhet të ketë një punës policie që të frenohen, dhe është domosdoshmëri që të jetë një punës policie dhe ato që thotë zoti gazetar që nuk u gjen një punës policie në atë vend, jo gjithmonë, jo gjithkund do të ketë një punës policie dhe kështu. Ishin në Tiranës, ë? Ishin mund edhe në qendër të Londrës, edhe një sekondë tona. Edhe në qendër të Londrës, edhe në qendër të Francës në Lens, ai i çmenduri mori autobusin në kamionin dhe shtypi te vetë. Dhe po flasim për vendin, po flasim për vendin më me siguri më të madhe në botë për atë moment, okay? Ndërkohë ne jemi një shoqëri e cila realisht kemi një edukat rrugore shumë vogël, shumë le të themi 20 vjeçare, ndërkohë që bota ka me shekuj që udhton dhe ka le të themi ka aksidenti i parë perfeksionuar. Ishte kishte ndodhur në 1895. Po flas për shekuj, kështu që në fakt të lutem, që ta mbaroj. Dhe ndërkohë ne jemi akoma me frikën dhe jo me ndërgjegjen. Ne nuk kemi akoma kultivuar ndërgjegjen. Që ta vendosim rripin. Po kjo lidhet nga mosesi shpejt dhe duam patjetër të vendosin para presionit të punojës policisë. Po kjo lidhet nga që nuk kemi kulturën e makinës apo kulturën tonë shoqërore. Jo, kultura e përgjithshme, mos e ngatrojmë kulturën e përgjithshme me edukatën rrugore. Janë dy gjëra tre ndryshme të cilat realisht do duhet do duhet kultura e përgjithshme dominon. Por edukata rrugore, kultura rrugore është le të themi e çalë. Ka shumë faktorë, të cilët po ti analizojmë, janë me dhjetra, që nga edukata familjare, sepse
fëmia është kopjusi më i madh, më i mirë i prindërve. Si sillen prindërit, do si dhe fëmia dhe kështu trashëgohet brez pas breze. Që nga vendosja rripjet e më radh, fëmia ecën le të themi në bazë të le të themi sjelljes prindërore. Dhe realisht do ecim akoma me frikën derisa të kultivojmë ndërgjegjen për sa i përket le të themi çështjes që ngriti profesori. Nësa diferencimin ndaj shkencëve, realisht kjo është një temë ka pothuajse 3 vjet që ne nuk e kemi më në terminologjinë, sigurisht që ka diferencime, sporadike të cilat jo për shkak të punës policisë, por që në syrin dhe perceptimin qytetar ndodh që realisht pretendohet se punës policisë toleroj apo e la të kaloj dikë pa e ndëshkuar. Më fal. Sigurisht që do ketë, por që nuk është në kryqëzimin e bulevardit. A keni ju video? Un kam parë makina që kanë kaluar me të kuq. Do të kaloj aty, edhe për pjesën e koordinimit, bulevardit. Edhe pjesën e mos koordinimit të rrjedhit semaforik. Sigurisht që ne jemi këtu për të përballur ndaj jush dhe ndaj komunitetit dhe japim llogari ndaj gjithë. Jap... Si, kemi ndërpryer, kemi edhe të vazhdoj fjalën. Okej, okay, dakord. Po. Po për të dhënë përgjigje edhe zotit Bregu. Ka 3 vite që policia rrugore po bën një punë intensive ku përfaqësuesit e saj së bashku me drejtoritë arsimore zhvillojnë një sër temash, po kjo nuk është e gjitha. Nuk është e mjaftueshme. Ideja është kjo që elementet e sigurisë rrugore duhet të futen pra që në edukimin parashkollor, që do të thotë që dhe mësuesit e gjitha cikleve e deri në universitete, për shembull, që të ketë lëndë veçanta për trafikun rrugor, ashtu siç i kanë tëra vendet e tjera, ku shtetasit për të marrë njohuritë e nevojshme në çdo fazë, të mos i dekalojmë fazat. Nëse në edukim parashkollor në hyjmë tek ato idetë e vogla të asaj. Pyetja ishte, a keni bërë një propozim që nesër pas nesër dy kolegët e mi ta ndjekin ministrit arsimit t'i thoni rë ku është propozimi që ka bërë policia rrugore? Se në qoftë se ju s'keni bërë një tani... propozim, nuk përflas ju personalisht, se ju mund të keni pak kohë që jeni aty pavarësisht se jeni specialist shumë i vjetër. Por ministria e brendshme, po themi, ka një propozim se është një çështje që unë e kam dëgjuar her pas here kjo puna e edukimit që në shkollë. Normal që ka studime të kësaj fushë, ne edhe në shkollën e policisë, i edukojmë punojës të policisë për bërë një sër temash të ndryshme mbi sigurinë rrugore. Por, bashkëpunimi në këtë fushë, midis aktorëve të sigurisë rrugore, është i mangët. Ne jemi të ndërgjeshëm. Okej. Zoti Gjoka, për ju si shefi trafikut të Tiranës, përveç asaj që ne e kuptojmë bllokohen nga punimet apo dhe rrugë të ngushta, sepse ai që Armando Brazini që ideoi dhe bëri planin e qendrës së Tiranës dhe bulevardit e mendoj për 100 vjet, po ato rreth e rrotull qendrës kanë shumë probleme dhe ne këtë kuptojmë. Cilat janë problemet e tjera, përveç pjesës që nuk ke ti përgjegjësi, nuk ka policia përgjegjësi? Kush është pjesa tjetër? Se ato parakalimet, kalosh te rrugë Dibër, se parakalosh, për shembull, është çmenduria, ajo e bllokon komplet trafikun. Atë, nëse më lejon për të ndalur pak edhe tek profesor Bregu, edhe te Laçi Doriana, sepse preket një element shumë të rëndësishëm, që kishte të bënte me prezencën policore, por edhe mos koordinimin e punës policisë rrugore me Bashkinë e Tiranës. Zoti Bregu me drejt përmendi mos sinkronizimin e sinjalistikës së ndritshme të bulevardit Gjergjfishta. Zoti Laçi ka patur një rast, një incident, do thosha jo të izoluar, sepse janë fenomene që ndodhin në rrugë, por Tirana si çdo qytet tjetër që kanë problematikë të ngjashme, niveli paknajtësisë qytetarëve ndaj probleme që shkakton trafiku i rënduar nga tradita lokale vjetre që ka ngelur jo në aksion veprim publik, por thjesht në traditën e ankesës dhe ne të gjithë themi kultura, niveli edukatës shumë i ullët, por vetë ne që kemi përgjegjësinë për drejtuar dhe menaxhuar institucionet tona, çfarë bëjmë për këtë edukatë? Çfarë mesazhi përcjellim tek ata drejtues mjetësh që ndër vite reflektojnë një nivel edukate kaq të ullët? Dhe këtu do dilja tek bashkëveprimi që është determinant, polici, komunitet. Çfarë duhet bësh? Çfarë ishte zgjidhja asaj? Në rastin konkret që përmendi zoti Laçi,
që nuk kishte prezencë policore në mes të Tiranës në incidente që kishte ndodhur. Ne kemi numër emergjence 112, që koordinohen të gjitha telefonatat që përfshin të gjitha incidentet, të gjitha ngjarjet. Dhe nëse një qytetar që e vlerëson dhe gjykon që për këtë rast duhet njoftuar policia e shtetit, telefonon, prezencë e policisë do gjendet aty ku kërkohet. Por ne nuk mund të hamendsojmë se ç'mund ndodhi te bulevardi Gjeshfishta, ç'mund ndodhi te sheshi Shqiponia, njëkohësisht. Policia rrugore ka plan vendosje strategjike në bazë të studimit të lëvizjes demografike edhe trafikut, edhe rrymave. Dhe nuk delegacioni, ju keni patrullat, absolutisht, sepse nuk ka mundësi që gjendet ai polici të vjen atje te parkimi më papritur. Si ka mundësi më edhe të vjen atje? Kjo është mërzshme, ëh? Tani, nëse ne shohim punën e policisë rrugore vetëm në gjykimin personal, absolutisht që do ndalim në raste të tilla specifike duke gjykuar. Ne personal bashk krijojmë kolektiv. Jo, unë kur marr një mas gjobe gjykoj për veten time, por ajo çka tha Doriana është shumë e rëndësishme. Ne duhet kultivojmë kulturën e bashkëveprimit dhe të koordinimit me njëri tjetrin. Nëse nuk bëhemi vet pak polic si qytetar, nuk mund të funksionojë. Nuk mund mbajnë në kontrol një trafik i Tiranës me 25 punonjës policisë rrugore. Duke menduar gjithë të gjeografi. Sa ka gjithë Tirana? Ka shumë, po marr një tur normal. Po vin shumë aty. Mund marr një tur normal, një situatë normale që dalë një tur 25-30 punonjës policisë rrugore. Në gjithë Tiranën. Në gjithë Tiranën. Sa tani nuk mund kërkosh të puna juaj në momentin kur sinjalistika është e gabuar. Ta tha sapo ta tha profesori. Absolutisht. Tani do ndalesh edhe një moment tjetër që është i rëndësishëm për arsye gjeografike. Në Shqipëri, jo vetëm në Tiranë, ne kemi të zhvilluar dhe të kultivuar transportin e ekonominë mbi rrota. Që do të thotë, e gjithë ekonomia shqiptare përqendrohet në transportin mbi rrota, për shkak se mungon transporti rrugor, mungon transporti detar, mungon transporti ajror. Atëherë kur gjithë ekonomia përqendrohet mbi rrota, normalisht që këta janë fenomene të zakonshme dhe kërkohet që jo vetëm policia rrugore të jetë e para dhe sfidusja kryesore për të rritur parametrat e sigurisë në rrugë, por të gjithë faktorët e tjerë që kanë detyrim dhe tagër ligjor që të jenë harmoni dhe në sinkron me të njëjtin ritëm që mban policia rrugore. Doriana, a është rritur, jam kurioze të di, a është rritur numri denoncimeve të qytetarëve, të cilët sinjalizojnë policinë rrugore për parking të gabuar, për nuk e di, për ndonjë. Unë nuk di të ndalem me shifrat sakta sepse ato kanë një sallë koordinimi, por që trendi është kurba është në ngjitje. Denoncimet janë shtuar tek policia. Okay, dhe policia në tërsi, jo dhe policia rrugore, sepse ne kemi numër emergjence që përfshin të gjitha kanalet. Jo vetëm policia rrugore. Okay, ju kërkoj ndjesë për ndërprerje publicitare, publicitet. Faleminderit. Në fakt po e thosh edhe kolegu që sigur po sulmojnë, po unë këtë nuk po e quaj sulm, por po e quaj si një gjë që qytetarët atë që thatë ju që problemi pa policë edhe ne. Ato që nuk e bëjnë rrugë, e bëjnë studio. Është publike kjo? Kjo është publike kjo? Këtë e shkojnë gjithë. Por duhet bëjnë rrugë për para se të vim të bëjmë studio. A i me i nënë zyllën të ju, alo policia? Po shikoj një rrugë. Punë e parë, jo, nuk më ka në rasti, po punë e parë që të jem që të jem drejtus një të kërë. Se nuk do të akte i personale. Po me di kur ty t'ikën në avioni, t'ikën në autobuzi për një ultim, nuk e koti biesh policisë, edhe pse akti është shumë vulgar, do të ndatë të zbresin nga orë. Është incident që mund zgjas minimalisht, maksimalisht 2 minuta. Jo, dhe nëse unë nuk kam një njoftim nga qytetarët, ose nga protagonist, si që e ti përfshirë, drejt për drejt një incident rrugor, unë nuk mund të hamendsoj një gjarë që do që tjetë. Po, Doriana, më fasë. Unë kisha dhe një pyetje tjetër. Vërejsh në Shqipëri ka shumë makinat vjetra. A ka ndonjë shifër, ndoshta me parafërsi, sa është numri tyre? Sa janë burimi incidentesh ato dhe çfarë do të bëhet për to? Ka ndonjë sanksion, do të bëhet diçka? Sepse ka shumë makina të vjetra të cilat janë e para burim aksidentesh, e dyta ndosin mjedisi. Ndodhin mjedisi. Po, mund të përgjigjë? Në lidhje me pjesën e statistikave, në numri i mjeteve të regjistruar aktualisht në Republikën e Shqipërisë është pak a shumë 522.000 mjete. 522.000? Nga cilat 375 dhe 378.000 kryen kontrolin teknik vjetor të detyrueshëm dhe ky merret si numri më i afërt i mjeteve në qarkullim. Sa është në kolektiv edhe një herë? 378.000 mjete. Po ato të tjera çfarë? Ato të tjera janë mjete të cilat ndër vite, janë mjete që janë regjistruar që në vitet 90 edhe në vazhdim. Drejtuesit apo pronarët e të cilëve pasi mjetet tyre kanë dalë jashtë qarkullimit, një pjesë e madhe tyre nuk janë çregjistruar dhe nuk shkojnë të çregjistrohen. Ndërkohë që mjetët rezultojnë dhe figurojnë në regjistrin kombëtar të mjeteve,
Por realisht, ky është, le të themi, numri i mjeteve që merret si bazë në qarkullim, 378.000 deri në 400.000 mjete në qarkullim. Realisht është numri i lartë. Numri i aksidenteve në fakt për 10.000 mjete është diku te 5.7 aksidente pasojë. Atë ne po nxjerrim dhe tabelën që kemi, lutem regjia tabelën me statistikat e aksidenteve me që nisët vetë këtë nga vitin 2009 deri vitin 2014. Me që kapëm dhe hapëm këtë temë, realisht. Pra, inserti 2 në mos gaboj foto 2. Po, kjo është tabela e përgjithshme. Domethënë, aksidente gjithsej vidi 2009-2014. Po ta shikojmë. Të vdekur 378, 352, 322, 334, 205, 264. Dhe vidi 2015, se ka një mungesë aty, është 270. 270. 70 të vdekur, ka një numër relativisht pak. Pa llogaritur të plagosurit, ëh? Po, po flasim për të pjesën e të vdekur. Do të thonë, normalisht këtu të nderuar televizionistë, ju drejtues të nderuar të policisë, unë si drejtues e misionit do të kisha bërë një uluritje të madhe këtu, që të shikosh këto shifra vdekje në Shqipëri 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014. Do të thonë, mesatarisht i bie 300, më shumë se 300 të vdekur në një vit në Shqipëri, është të mërshme. Shiko, të lutem, më falë. Këto janë statistikat ndaj të cilave realisht pandaj hartohen strategji kombëtare dhe vendosen objektiva. Jo, dakord, po. Policia rrugore, të lutem, po nëse mundet regjia ka një tabel. Po tabelën tjetër të fundit, është tabela e fundit. Jo, është tabela e fundit që i kam kërkuar zonës. Tabela ndoshta 10 aktorët kryesor që do duhet të ishin realisht përgjegjës për uljen dhe reduktimin këtyre aktorëve. Kush është numri 1? Cili do të përgjegjësi numri 1? Të gjithë kanë peshën specifike të veçantë. Po. Duke filluar nga policia, le të them rrugore, që ne jemi rrugë, kemi pjesën tonë specifike në ndërgjegjësimin, sensibilizimin dhe ndëshkimin e kundërvajtësve. Do të fillojmë nga Ministria e Linjës, do të fillojmë nga Ministria e Arsimit, Edukimi, që folën pak më parë, le të themi kurrikulat dhe sensibilizimi në pjesën e le themi edukata, oh. Edukata rrugore do duhet të ishte pjesë e edukatës, le themi në shkollë, familja, media, Ministria e Shëndetësisë. Kemi parasysh, çfarë kemi ne që ta rregullojmë ne thotë. Absolutisht që po. Çfarë fajë? Patjetër sensibilizim. Urdhro? Ne shkruajmë klasën çdo ditë. Ju shkruani, sigurisht që shkruani, po merrni të mirë qenë dhe merrni dhe bëjmë debate ndërkohë. Ja, ne flasim këtu dhe jemi përballë policia dhe gazetarët. Ndërkohë harrojmë që këtu krah meje dhe krah jush do të ishte bashkia, do të ishte Ministria e Transporteve, do të ishte Ministria e Shëndetësisë e shumë të tjera. Imagjino sot një mungesë të një ambulancë, autoambulancë, sikur një minutë të shkojmë me vonesë dhe çfarë ndodh. Se sa e rëndësishme është të themi ajo ambulancë që duhet të shkojë. Prandaj duhet të ishte edhe Ministria e Shëndetësisë. Sa fajtor ndjeni ju si polici rrugore? Nuk po flasim sa fajtor jemi ne. Nëse kemi 90%, ai sa që kemi bashkë të dy. Sigurisht, gjithë jemi. Ai sa jemi bashkë të dy aktorët, siç janë këto stakeholder, asojë nuk përfshin, nuk përjashtohet as media dhe as policia rrugore. Ne po flasim për gjithësinë tonë. Tani, nëse i referohemi statistikës, sigurisht janë të larta. Sigurisht janë të larta dhe sidomos në raport me vende fqinja apo në raport me vende ku ne do duam të aderojmë dhe do duam të marrim si statistika referuese. Por mos harrojmë që kemi të bëjmë me shtete, si përmend Kroacinë, me shtete të cilat të kanë të konsoliduar sistemi inxhinierik, kanë të projektuar rrugët në mënyrë perfekte, kanë sistemet dhe edukatën qytetare dhe rrugore e kanë në maksimum. Dhe për të mos folur më tej pastaj Franca, Suedia, Gjermania e të tjera. Kështu që ne nuk mund të krahasohemi dhe nuk mund të kemi luksin të krahasohemi me këto vende për të bërë krahasime të tilla statistikore. Ne jemi me rrugë, të cilat jemi në zhvillim, jemi si anistik në zhvillim, jemi me pjesën e inxhinierisë në zhvillim, kështu që policia rrugore është pjesa e fundore. Po sigurisht harruam diçka sepse përmendëm Kroacinë, Bosnjën edhe me radhë. Por po shikosh në gjitha këto vende nuk shikon një patrull policie, sepse si shta profesori, nuk ka nevojë ta shikosh policin për të shkelur dalin të pyetja. Sepse shfaj policistu, por kur hyn në Shqipëri, shikon tre policë këtu, tre policë atje dhe mbas 500 metra shkë një aksident. Po sigurisht, po çfarë ndodh? Po dalin çfarë ndodh? Po policia anë që më shpas 2 kilometra. Kalojmë nuk shtrohet këtu pyetja, nuk ose më sa çështja, sigurisht. Jo, po flas për një ne jemi shqyrë e cila realisht kur ka punës policie thonë që pse ka, dhe ku nuk ka punos policie, si gjërasi që pa. Para, thoni pse nuk ka.
Atëherë, punonjësi i policisë diku do qëndrojë, diku do patrullojë, sidomos policia rrugore, në akset kryesore të tregohet dhe të jetë e dukshme, të shfaqet, të kalojë, qoftë dhe frika, sepse jemi akoma jetojmë me frikën. Akoma nuk kemi në ndërgjegjen që si Kroacia apo kudo që të udhton, sigurisht kemi udhëtuar dhe kemi kaluar me 2000 km dhe s'kemi parë një patrull policie, është vërtet. Po është frika gjithmonë. Po, Doriana? Po, ju bëj një pyetje të treve, pastaj ju dohun përgjigjet. Po. Sipas informacioneve që ju keni, numri më i madh i aksidenteve ku ndodh, në autostradë, në rrugët e qytetit, ku ndodh? Lidhur me aksidentet rrugore kanë një gjeografi. Po thoj se jo të barabarta në llojet e kategoritë rrugëve të ndryshme. Në bazë të statistikave që ka drejtoria e policisë rrugore, në bazë sistemeve, sa për një uri, çdo dhënë për aksidentet rrugore, për kundërvajtjet, për personat, pa janë një sistem database ku nga incidenti më i vogël që ndodh, domethënë aty që ne quajmë përplasjet mjete ose karambole, dhe deri te aksident me vdekje, duke dhënë pra një sër të dhënash, duke paraqitur një sër të dhënash për moshën, për kohën, vendin, terrenin, për gjithçka në ka një statistikë pa e cila i shkon her pas herë qeverisë, po i shkon dhe Ministrisë së Transporteve për të hartuar pra politikat e saj, qoftë në lidhje me rrugët, i shkon ministrive të linjës për të marrë masa në edukim ose gjitha. Dhe ku bëhen aksidentet më shumë? Aksidentet tha që kanë një gjeografi pothuajse të njëjtë, po në rrugët rurale pra kemi shumë. Ato njollat e zeza po them. Kemi më shumë aksidente. Ku? Tani lind problem në rrugët rurale. Jo, ku kemi ne shumë duhet më konkret njollat e zeza ku janë ato? Ku? Që ju e keni gjithmonë merak, e keni frikë, e keni ne jo i kemi frikë, po ne i mbajmë nën kontroll me ato shërbimet e shumta që thotë dhe Zoti Bregu, që të cilat janë të pranishme. Vërtet prania e policisë është e bezdisshme për qytetarët. Jo, nuk thashë është e bezdisshme. Është e bezdisshme. E edukon jo. Keq qytetarët. Është e bezdisshme. Në një anë ku është patrulli i radhës pas 5 kilometrash? Orientimi i drejtorisë së policisë rrugore dhe i drejtorisë së policisë shtetit është që policia patjetër e padukshme. Ne po ecim pra drejt këtij trendi që të mos shkosh policë në rrugë, por policia pra të shfaqet atëherë kur ekziston shkelja. Edhe orientimi. Po. Ja, kjo është një pjesë e hartës, më fal tani, më fal. Po pikërisht. Patjetër. Kjo pjesa për atë që tha zot Dervishi për përgjegjësitë. Do të thënë kontrolli, edukimi, ndihma dhe inxhinieria rrugore. Inxhinieria rrugore ka pjesë më të madhe. Cilët janë shoferët më të pakujdesshëm, femrat apo meshkujt? Femrat, them unë. Meshkujt, them unë. Unë them femrat. Se flasa për voja ime. Mosha më përfshirë në aksidentin rrugor është 18-24 vjeç, jo vetëm vendin tonë, por kudo. Edhe këtu. Edhe këtu dhe këtu. Kisha përshtypjen, duke qenë se do të ndihmoj pak. Po, ndryshimet e seksit? Parafërsisht. Parafërsisht. Femrat janë më të kujdesshëm. Ndihmoj pak për rrugët, më qenë Landi pyeti. Po, do të qenë rregullues i rregullt i tas i kronikës në median ku po? Ja. Aksident në Konispol thot kamioni për plas motori, një vdekur. Tre makina për plasur në Laç, 7 plagosur në Kukës. Shqipëria është një olle zez, nga fillimi deri në fund. Po. Kështu që mos ta bëjmë kaq poroz. Okej, në këtë moment regjia, ju lutem inserti numër 2 me aksidentet. Foto 2 5 8 11 32 edhe për t'i komentuar. Aksidentet. Dhe ndërkohë do desha një koment nga ana juaj, mund të ndryshë zëllo për fotot e aksidenteve që ka ndodhur, sepse edhe mënyra dhe lloji i aksidentit ne mund të kuptojmë një pjesë kur ka një defekt makinë, kur ka shkaqe natyrore, mjergull e tjerë tjerë, por zoti Gjafoku, meqense dualëm tek aksidentet rrugore, më lejoni pra të bëj një rezume të se që përfaqësojnë aksidentet rrugore në të rësi. Natyrisht që aksidentet rrugore janë të papranueshme dhe nuk duhet të ndodhin. Ja, më falë, kjo foto që ju më keni dhënë këtë, ku ka ndodhur? Që të mërëshme, që ka ndodhur me këtë makinë? Apo si kujtohet?
Natyrisht, shpejtësinë në kontrole. Nuk më kujtohet saktësisht, por duhet të jetë në aksin e gjirokastrës. Dhe në vazhdim, në vazhdim, kjo është rasti kur policia ka humbur jetën një policist. Rasti i gjirokastrës. Kjo është rasti dhe bashkë të ka humbur dhe dy. Nëse do ndalemi të komentojmë. Ti komentojmë këto një dhe të komentojmë këtë rast. Dhe i përket korrikut. Sepse ne kemi ndjekur me shumë përparësi këtë rast dhe ka ndjekur vetë drejtoria e policisë rrugore. Ku kemi të bëjmë është një aksident i cili ka ndodhur, pra atje ku nuk ndodhin aksidentet mund të themi. Ka ndodhur në një pjesë të rrugës, ju dini që rruga bëhet nga disa pjesë, pra në ishullin e trafikut. Ishullit e trafikut janë udhëzuese për të cilat bëhet këmbimi ose rregullimi ose kalimi nga njëra në anën tjetër. Arsyeja, faktorët që kanë ndikuar në ardhmën, se ndaj e njësë atë për dhe një koncept për aksidentet rrugore. Po, ja, më mirë t'jemi konkret. Me qënë t'jemi konkret tu, faktorët që kanë ndikuar në këtë aksident, pra, janë të dy drejtues të mjetit. Shmenduar dhe në akt ekspertiza, pra, është nxjerrë që drejtues i mjetit me targa tuaja, po, të Kosovës. Që ishte i Kosovës, ishte nga Zvicra, banon në Zvicra, po, ishte në Kosovë, ka unë kontrol në mjetit, pra, ka qenë gjendet për gjumur, nuk e ka parë fare momenti se si ka ardhur dhe si dhe dëshmitë që kanë dhënë. Kurse momenti i këtij mjeti, që është mjeti që përdoret pra nga një shtetas shqiptar i moshës 63 vjeç, pra ky ka full screen do të thonë tjetër? Ka bërë për një parakalim të gabuar dhe të dy pa janë përshtatur në Tiranë, po me dy të vdekur. Në Brzhi. Ku ka qenë kjo? Është apo ka lënë zonën e Tegut. Do të çka ka ndodhur këtu akim. Si ka mundsi çka? Okej, sepse ky është një rast që ka lidhje me familjen time. Është në vërtet shumë shumë i rëndë. Kupto, por sa e kanë ndjekur foto tjetër? Po, kanë ndjekur si janë dy të rinj që kanë humbur jetën aty. Po, të mos është 17-24 vjeç. Po. Është në dalë me betonier. Po. Edhe kjo foto që lidhet me përplasjen duhet të jetë kjo sepse është trafik ndarës aty. Është pjesë e këqyrjes së vetë ngjarjes, mos gaboj, është një plagosur në pjesën e trafikndarës. Foto tjetër që t'i kalojmë më shpejt, ju lutem. Jo, foto tjetër, sepse e kishim të, jo bek. Po kjo. Kjo është në lanë. Kjo është për shkak trafikut, ai ka gjetur rrugën më shkurtër. Kjo është më humor, po humor i zi. Se sa ajo ministri ka kontrolli për shkak lagështirës. Unë mbi kontrolli për shkak lagështirës. Po pas ndoshën lan, domethënë është ka pas trafik aty apo thjesht nuk e qen rruga e hapur pas trafik, se do kish vajtë aty ka pas trafik. Do të thonë prandaj kjo ka qenë. Foto tjetër? Ka qenë rruga e lirë. Kamë, okay. Mund të. Atëherë pyetje për jo, më shumë se sa pyetje, kisha një konstatim se na iku një shifër që na dha zoti Dervishi, na iku kështu si pa. Për këtë, ajo shifra që në Shqipëri ka më shumë se 100.000 makina që janë jashtë sistemit të kolaudimit, për mua është e frikshme dhe është rezultat i mos koordinimit të aktorëve që juna i treguat në tapet. Se ato janë qarkullim? Jo. Që patjetër që një pjesë e tyre janë qarkullim dhe unë mund ta argumentoj këtë, por nuk duhet të argumentoj se do t'i prek pak më shumë shefat. Por, ato sigurisht lande janë burim edhe për krimet që krye, se fix ato makina përdoren po për vrasjet, që i marit bëjmë vrasjet dhe i djegin, por edhe në qofë se nuk janë 100.000, edhe në qofë se janë 10%, i thonë 10.000 makina që qarkullojnë pa kolaudim, që janë shumë, por unë mendoj dhe jam i bindur dhe mund të argumentoj këtë gjë, që janë më shumë se sa 10%, pra më shumë se 10.000 makina që lëvizi. Dhe, por për ta mbaruar ide, janë ato makinat që ne i shohim landi në mes të cepave të pallatit, në mes pallateve, poshtë pallatit, që dhe në qoftë se nuk bëjnë aksidente, ato bëhen burim edhe për ndotje e ambientit, ndotjen e ambientit aty se kanë ndryshje, kanë benzinë, naftë, ku diun se çfarë. Dhe vjen si rezultati mos koordinimit për ata aktorë që ju na renditët aty, por që ishin aktor teorik më shumë se sa konkret, sepse disa herë, sepse disa herë drejtuesit e policisë së qarkullimit kanë thënë që nis operacioni për t'i hequr ato dhe si kanë hequr. Drejt për drejt. Atëherë, numri që dhatë është relativ, nuk është standard dhe nuk është fiks 100.000.
A është numër i presupozuar i mjetëve në qarkullim që thashtë 378.000, pasi kjo është numër i letenjë referuar statistikës të vitë 2015, që kanë kryer kontrolin teknikë të detyrueshëm, ndërsa pjesa tjetër presupozohet që ka mjetë të cilat janë në qarkullim, po që s'kanë kryer kontrolin teknik, dhe një pjesë e madhe janë mjetë që janë gjëndje në regull për të parkura, apo që kanë dalë jashtë përdorimit dhe që nuk janë së regjistruar. Ndërkohë, duke referuar stakeholders-ave dhe aktorëve, përsëri dhe dalin të pjesa dhe i mëshojnë fort i fakti, pasi ka një drejtori rajonare transport rrugore, cila ka drejt për drejt, ligjë për transportet, e cila do duhet të ushtrojë në mënyrë rigoroze autoritetin, e cila ka ajo autoritetin për të kontroluar shkelet për transportet rrugore, të cilat është dhe kontroli teknik i detyrueshëm. Nuk është përgjegjësi drejt për drejt e policisë rrugore. Nuk është që ne themi ju jeni ju përgjegjës. Jo, jo. Ne po flasim si një konsumator. A do ta gjejmë këtë përgjegjës? A do ta diskutojmë? Ajo që tha kolegu, do të them që nga 2007 nuk është mbledhur komisioni në çështje interministeriale. Nuk më lat të thash. Nuk më lat të shkoj tek. Është 8 vjet i pambledhur. E keni informacionin të gabuar? Jo, unë pyeta. Informacionin që kam është që nga viti 2007 nuk është mbledhur. Është saktë se sa pse më ka thënë. Nëse do të referuar statistikë, nëse do të referuar burime zyrtare dhe çfarë marrë sigurisht ata shumë janë mbledhur në vitin 2014. Ja mbledhur në 2014, kështu që është informacion i gabuar. Dhe çfarë dhe në çfarë rezultati keni dalë? Ose cila është strategjia që do ndiqni? Ne po ndjekim strategjinë dhe po referohemi dhe themi aty objektivave që kanë dalë nga strategjia kombëtare. Për sa i përket policisë rrugore dhe për sa i përket pyetjes dhe vazhdimit të asaj që sapo nisa, është drejtoria rajonale transporti rrugor e cila ka detyrimin nëse rani do mlesh, do lexoj 7 të lutem. Ndërkohë, nga ana tjetër, policia rrugore me një letër të ministrit të punëve të brendshme të vitit 2014, drejtuar kryetarit të bashkisë edhe Tiranës në atë kohë, edhe të gjithë kryetarët e bashkisë, i kërkoi që të pastronin qytetet, zonat urbane nga mbetjet, nga mjetet të kthyera tashmë në tregje ambulante, në kasolle dhe në burime. Problemi është kryetari i bashkisë mendon që smer urdhra nga ministri i Brendshëm. Lutem, një sekond. Problemet e brendshme të Partisë Socialiste. Po flas pjesën e policisë. Po flas më kon, në kon e ish kryetarit të bashkisë. Ah, më keq akoma. Të lutem. Dhe ndërkohë, duke qenë se nuk gjetëm reagim, policia rrugore në mënyrë le të themi të njëanshme, të vetëm, ndërmori masa për të larguar nga qyteti. Po flas atko Tiranë dhe një pjesë mirë të. Pra që largoi nga qyteti, largon një makinë parkuar gabim. Pse nuk largon nga qyteti? Largon nga qyteti më shumë se 1000 mjete, më shumë se 1000 mjete të parkuar në zonat e pallateve. Flasim për ato praktikë. Në rezervat e shtetit, aktualisht janë rezervat e shtetit. Ndërkohë policia rrugore nuk ka fuqinë dhe nuk ka mjete, nuk ka resurse që të ndjekë këtë ritëm. Do duhet ta ndjekë enti pronari, sepse ka zonën urbane, sot flitet për parkime, sot flitet për zona A, B, C, e më radh. Atë si do krijojmë këto zona parkimi? Nga do gjenden? Pikërisht nga këto mjete të cilat realisht gjenden dhe janë gjithë stoqe poshtë këtyre pallateve. Po, atë nuk dali, nuk e pastron. Por na që është bashkia dhe ja ku dorë një aktor tjetër. A bra. Kështu që është mungesë kondicionale. Landia, a mund të them diçka, lutem? Po, po, ja, më fal Doriana, po. Okej, okay, të flasim për sigurinë rrugore, për komisionin ndërministror, të gjitha. Unë kam nxjerr 7 tregues pa siguri në rrugët e Shqipërisë. Po i bie shumë shkurt. Po. Mos pretendoni domun që unë të kem timaj më të gjitha. Në 85% të gjatësisë së rrugës nacionale shqiptare nuk ka asnjë mikalinë dhe asnjë kalinë. Më thoni nëse është e vërtetë ose jo. 10 lutem. Në 85% të gjatësisë së rrugës nacionale nuk ka asnjë mikalinë, asnjë kalinë. Më thoni është saktë ose është saktë? Po kjo s'lidhet me policinë. E di. Po, po jala kontor rrugë. Po, kontor. Besoj se na besoj se lidhet me policinë në kuptimin se janë të përgjegjës. Po flasim për komision. Po tjetër, shumë dakord. Besoj që autoritetet policiale e dëgjojnë këtë besim. Në afro 40% të gjatësisë të rrugës nacionale mungon sinjalistika e nevojshme, e detyrueshme. Është e vërtetë, s'është e vërtetë. 3. Këta janë 40%. 3. Në 35% të gjatësisë rrugës nacionale, tabela dhe sinjalistika orientuese e qarkullimit është e vendosur në kundërshtim të plot me kushtet konkrete praktike të orientimit për qarkullimin rrugor normal e të sigurt. 4? 4. Në 20 sekond, lutem, deri tani asgjë s'ke thonë policinë rrugore. Si? Jo, pra jo, po se jeni lasë për koordinimin, lasë për kasë për dhunën. Ju përmendët, ju përmendët që janë dhe aktorë të tjerë. Po, ju thatë, pas rrugës, ju thatë që nuk është ministri i transporteve. Flasim, flasim për policinë rrugore. Ju thatë që nuk është ministri i transporteve. Unë do të nxjerr do një nuk është burim, është dëgjojnë deri në fund. Po. Tjetra. Në 20% të gjatësisë së rrugës nacionale shqiptare, tabela dhe shenjat orientuese të qarkullimit janë të padukshme dhe jashtë përdorimit nga ndëmtimet, vjedhjet ose fshirja e figuracionit. 5. Në 60% të gjatësisë rrugës nacionale shqiptare,
sidomos autostrada, madje edhe mbi mikalime, tabelat orientuese të qarkullimit rrugor janë të mbuluara për reklamave gjigante të firmave private, të cilat janë ngjitur në paretet anësore të rrugëve. Një tjetër problem. 6. Në 7% të rasteve, policët e kontrollit rrugor, kjo në mënyrë të kundërlishme, qëndrojnë të fshehur dhe shfaqen befasisht në rrugë duke ngritur tabelat. Po. E saktë? Më thonë është saktë, është saktë. E zure një gjë. Po kjo është për policinë. E zure një, po tash duhet të. Përpara se të vim te kjo, jo, apo ta fillojmë, ato tjera duke apo jo. Kjo është dim, sa më qen se jemi. Sa ishte 10 ishte 6 deri tani. Po thonë se kjo është e kritikueshme. Edhe një të fundit. Është e kritikueshme jo vetëm nga qytetar, por edhe nga ana jonë. Pra e pranojmë. Mënyra e pranojmë. Mënyra e thaj. E këtia kontrollit të gjoja të befasishëm. Gjoja të befasishëm. Pra nuk është, më thënë, nuk është praktik në, normal. Nuk është praktik një spare, por nuk janë të edukuar. Si hajdut del ai mbrapa pemë sot. Nuk mund nuk mund t'i thuash hajdut. Un del si hajdut thash. Si, ingjan, ingjan. Si. Të thënë në rast tjetër ka marrë çfarë uniformë, kam dëgjuar për hir të vërtetës, është pa garantë. Si, një akoma më rënd. Është një akoma më rënd. Un kam marrë ministrin një herë, ishte një rast që unë kisha parkuar gabim. Kam çuar mbesën u gjend në një klinik afër një sinjishi. Dhe se ku gjeta i polici ishe fshehur brapa pallatit dhe erdhi vuri gjop. Unë e meritoja gjop dhe pagova. Dhe pagova. Po ai brapa pallatit fshihesh dhe gjuan të gjithë prindrit që sillin aty, makina, ishte mësh. Kjo nuk është shërbim policor. Ti them diçka se kjo është pak buta politike, por nuk janë vetëm policët që fshihen, por janë edhe semaforët që fshihen. Dhe javi shembull tek të mbarojë ja të mbarojë policët tani. Kura e Brylit, është semafor i cili është mbuluar nga pema. Po edhe rrugën pasaj. Dhe ti mund ta kalosh, ti mund ta kalosh atë dhe mund të hash gjop nga policia që është tani, i pafshehur këtë. Tani për këtë të përgjigjet për këtë. Rregullimi i trafikut, policia e shtetit pra nuk është përgjegjëse për hartimin e planeve të rregullimit të trafikut. Është një aktor. Është zbatues e planit. Sigurisht. Aktualisht që po flasim këtu, andaj tha dhe zoti Dervishi që duhet kishte edhe i përfaqësues Ministrisë së Transporteve, e cila është përgjegjës edhe Endi Pronar është përgjegjës për planet, hartimin e planeve të rregullimit të trafikut. Këto plane të rregullimit të trafikut duhet t'i vinë shërbimit policisë rrugore në mënyrë që në përputhje me to të vendoset dhe shërbimi policisë rrugore për të kontrolluar pra trafikun rrugor. Sepse nëse do ndodhi pasaj ashtu siç e ngritë dhe ju me të drejtë që mund të vendoset një polic pra kur nëse plani do ishte, do çdo njësi policisë rrugore do kishte planin e rregullimit të trafikut të çdo segmenti rrugor që mbulon në shërbime, detyrimisht nuk do shikoj as punonjës policie atje, punonjës e policisë pra do të kishte një teknik tjetër për atë kontrollin të trafikut. Për atë, pra ka më tani të bëhet ju ose të vërejë të bëhet ju për policinë. Jo, nuk jam sigurt, kjo ka lidhje me policinë, gjithsesi për ta mbyllur raporti thotë domosdoshmë që ka 30 kushte sigurisë rrugore. Shqipëria plotësohet vetëm dy prej tyre. Okej, Doriana? Shqipëria ka edhe një problem tjetër shumë të madh, është problemi i parkingeve. Me sa ju keni informacion, me aq sa ju mund t'i përgjigjeni kësaj pyetje, sepse të nuk e di, por që unë doja një përgjigje, një orientim, si po e përballoni ju këtë problem? Mungesën e parkingut. Atëherë, do më duhet meqense preket një indikator shumë të rëndësishëm, çka e detyron policinë rrugore të humbasë shumë energji. Menaxhimi i trafikut rënduar dhe angazhimi i punonjësve të policisë për të disiplinuar mënyrën e parkimit të qytetarëve, që në shumë raste përrethana objektive, duke mos pasur një vend parkimi të rregulluar nga autoriteti kompetent që ka detyrimin për ta përcaktuar, ndodh që rëndom në shumë rrugë Tiranës në oraret e pikut shohësh mjetet parkuar në rreshtet e dytë ose në vendet e rezervuar. Unë përmaj një shifër që është e frikshme kur e krahason me indikatorët e tjerë që ne kemi mas administrative, vetëm për vitin 2015, policia rrugore ka vendosur 71 masa, 71.369 masa për parkim të gabuar. 71.000? A mund të 71.369 masa për parkim të gabuar. Gjoba? Gjoba. Mund të shtoj diçka? To, pjesa dërmuese. Kjo sasi gjobash përkon me aksionet të kërkoj ndjesë më bëjnë shenjë nga regjia për publicitet, këthemi sërishtë, kërkoj ndjesë, publicitet. Mana e kam edhe në të lutem.
Falenderit kemi studio, po mund të vazhdosh dhe vetëm i të ky argument. Po të ky argument, po është vërtet e frikshme, domethënë, nuk e di sa familje ka ose sa përdorues ka në Tiranë, që i bie një në 2-3 shofer patjetër ka marrë një gjop për parkim dhe kjo lidhet me aksionet që ka bërë kryetari i Bashkisë Tiranës për të mos lejuar parkime andeje, kteje, ku diun se çfarë. Dhe me që jemi në këtë pikë, prandaj e mora fjalën, a ka një miratim ose a ka një marrje mendimi nga anë e policisë rrugore, nga kryetari i bashkisë për të vendosur këto parkimet për banorët e lagjes, se me sa di un, edhe banorët e lagjes po marrin gjoba gjithandej kur parkojnë poshtë shtëpisë tyre. Dhe mund t'jap 10 shembuj për këtë. Atëherë, kjo ka pyetja është a ka marrë një miratim dhe a jeni ju në dieni të kësaj gjëje? Pjesën e banorëve të lagjeve i përket fushatës ose projektit që ka Bashkia Tiranë lidhje me rezidentët dhe në dienin time është akoma në fazën e verifikimit. Kështu që nuk mund të jap një përgjigje të saktë. Domethënë janë gjithë tjera ato të policëve bashkia. Ti të them që këto janë statistikat e policisë rrugore dhe 90% e tyre kanë të bëjnë me qendrën urbane të Tiranës, sepse shkelja që konstatohet më shumë në qendrën urbane të Tiranës është parkimi i gabuar. Tek parkimi i gabuar futen kategoritë e parkimit rreth dytë, vendet e rezervuar dhe ankorsitë e transportit publik siç janë ankorsitë e autobusëve. Që s'ka më në fakt, por ju vazhdoni të vini gjoba. Sa përqind? S'ka më, ka dalë. Sa përqind e gjobave paguën? Atëherë, ne flasë për Komisaratin Rajonal Policisë Rrugore, për vitin 2015 kemi një përqindje rreth 87% të arktimit, ndërsa në vlerë mund të jetë 120%. Dhe sa ishte në radhë kombëtare, zotë i Ismaili? Përfshirë dhe kam marrë bonesa të e kalon në arktimin në vlerë. Në 8 muaj, 300 dhe? Masat administrative të dhënë në shkallë vendi, për 8 muaj, janë 350... E këtonë të Irlandi që kanë qia 20%, ja, është të kalimi planit? Jo, nuk është me planit. 350... 352.000 gjobë. Janë vendosur. Në vlerë legu? Në vlerë legu me 390 milion lekë. Të reja? Të reja. Vetëm e lekë të gjobë? Në kërëgjia në të momente ju lutem të kalojmë gjitha fotot e shkeljeve të gjobë. Landi, vetëm e lekë të gjobë dhe bëhet rrugë e arbrit më por. Por, ka dhe një shifër tjetër, do më thënë për të dalë atje të kë biseta që drejtuat juve, që të egrësia e drejtuzve të mjetëve shqiptarë. Gjatë 8 muajve janë pezulluar 6.758 lei drejtimi. Më dhe kanë galuar në organ administrativ, nga të cilat 1.584 janë për drejtus mjetët pa lei drejtimi dhe 595 janë për drejtus mjetët. Të kalojmë, të komentojmë, zoti Ismaili dhe ju zoti Gjoka, të komentojmë fotografit e shkeljeve që ju veti këni konstatuar. Cile është shkelje këtu? Drejtimi i mjetit pa kaskë mbrojtëse. Pa kaskë, kjo është e letë farë. Tjetër, foto tjetër. Kjo është kotë, du më thënë. Jo, kotë. Jo, ne... Këtu ku shkelje ka? Kjo e pas ka kaskë. Përdorimi i kaskës mbrojtës. Edhe kjo kaskë mbrojtës, pas ka kapele në bina. Foto tjetër. Nuk ka probleme me privacy në këtu? Po. Plus që këta mund t'jën dhe pale drejtimi. Kemi shumë rase që janë pale drejtimi. Jo, vetëm pjesën vizuale. Foto tjetër, lutem. Në pjesën në rruga i ka kursin e vetë, është rregull. Në pjesën e kursis. Po, po, absolutisht. Rruga është destinuar dhe për kafshët, jo vetëm për motorët. Mirë, flasë, kjo është mes qytetit këtu. Se është ndaluar. Kjo është mes qytetit dhe nuk... Ndaluat. Mund tjetë kursin e ka buar. Jo, ka kursi dedikuar për motocikletat. Ka për bicikletat, kështu që... Jo, jo, në korsin e ka buar e kështë fjallën kundra tabelë. Aty se dalojmë do të ne majqë fokus sa kemi, po që... Ndërko, mund të lexoni disa shifrë, ndërko, regjia... Po, i ndaluar 1584 drejtues mjetësh. Ndaluar do të të arrestuar? Po, po të arrestuar, në policia e shtetit për shkelet e regullat që arrullim dërgohet. Gjatë vitit 2015? Për 8 muaj. A, për 2016. 2016. Po, 2016, për do me thënë nga muaj janar dhe muaj gusht, 1584 drejtues mjetësh, për nga të cilë, do me thënë, 595 kanë qenë për përdorim të pijeve alkoholike në masë në dejes, dhe 989 të pa pajisu me lejë drejtimi. Ka një koncept
të drejtosh sot mjetin, pa pajisur me lejë drejtimi. Po, celulari, çfarë nivel rrezikshmëri e ka? Në bazë në analiza që është bërë faktorëve të ndodhjes së aksidenteve, një nga shkaqet, një nga faktorët është tërheqja e vëmendjes. Dhe në shumë të raste tërheqja e vëmendjes ka ardhur si rezultat i përdorimit të masës të celularit ose të shkrimeve që bëhen gjatë drejtimit të mjeteve. Çfarë ka ndodhur? Në kodin rrugor, pra ka një masë shumë të lehtë administrative, dhe me ndryshimet që do bëhen, janë propozuar ndryshime të reja, pra kjo është bazuar, janë propozuar pra një sër masash të tjera në rritje, siç është gjoba mos jetë deri në 1000 lekë, siç është aktualisht, po të jetë pra deri nga 5000 deri në 15000 lekë, sepse është një drejtim mjaft i rrezikshëm, i ashtu si edhe i pezullimi i lejes drejtimi nga 2 deri në 6 muaj. Për përdorim për atë celularin gjatë drejtimit të mjetit. Tani gjopat jo do të vinish kthej në efikasitet në punë, apo jo? Normal. Tani ju do të thotë gjopat kanë karakter edukativ. Edukativ sigurisht po. Jo në gjitha rastet. Po. Kjo pjesa edukative deri ku shkon se bëhen fjalë për dimensionin human këtu, për humbje jetësh njerëzish. Për shkak rasti tek stacioni i trenit, për shkak e djalit që ishte dënuar 2 herë për shkak për 313. Po, të 313. Për përdorim celular. Po për përdorim celularit që dënuar, për përdorim pijeve alkoolike që dënuar, për korrupsion aktiv ndaj funksionarëve publik. Ndaj funksionarëve publik. Kjo ishte nga policia rrugore për shkelje rrugore, pastaj ishte dënuar për korrupsion. Ishte përsëri. Për shkelje rrugore ishte, përsëri në shkelje rrugore ishte dhe arriti pa bëj këtë veprim. Tani vetëm përgjegjësia e policisë është. Po absolutisht nuk kemi, nuk po ja atakoj juve ose merrni si. Jo, në asnjë mënyrë që tani lidhur me gjobat. Ju keni vënë gjoba edhe deputetëve, madje edhe ministrave, politikanëve. Deputetët lëndë jashtë tek ajo 17% që s'ia paguajnë. Po ekzagjerojnë pak tani me duke i paguajnë deputetët pa funksionarët e lart që vendosin gjobat. Po patjetër. Lajmi më i bujshëm në Londër para 15 viteve ishte që nuk janë ata që e bëjnë këtë gjë. Një policë shkëmbë ndërgjuri ka vë... Mua me të drejtë më ngriti problemin në zotëria, ku që ngriti që një person me precedent kriminal, një person i cili pra... Janë fotot? Me një mjetë të mirë. Janë, lutëm, ku me dojmë të fotot? Problem mjaft... Ata janë regullë atje, po bëjnë mua bet, jo, ata po një radha. Presin të ullet trafiku, presin të ndizet semaforë që kalu. Kemi një numër të caktuar aksidentesh, pra do të kaluar trafik ndarsin dhe... Okay. Ka në një ishë policit veta marjet njëri unë atje, një policit ndaloj qarkullimin dhe të veta marjet njëri dhe të gjobisit të penalizohet... Mendo tani ju vërtet mund të thoni atje, por atje është ndaluar që punoj si policist kryej shërbimi ose ndaloj mjetin. Nëse do ndaloj, punoj si policist do përfshihet ndaj një aksidente. Po, kjo... Atje. Është ndaluar atë duke folur në celular. Duke përdorur celular. Po, sa gjopa për këtë rast për shkakun. Ti bashkën do të 1500 lekë të re. 1500 lekë të re. 1500 lekë të re. 15. Po tjetër çfarë është ndonjë që e bën sërish ai këtë veprim? Në qoftë se gjoba nuk funksionon. E marrin telefonat ato që hajde si me picën këtu jo, në shpinë. Kam përshtypjen. Kodi rrugor ka të përcaktuar që në rast kur jemi me përsëritje, për shembull, ka pezullime, ka masë. Po, do shkosh punosh pastaj tek Muzeu Kombëtar, siç është ideali. Po, me punë detyruese. Po. Do mund bëhet dëm ai mund prishin saturisë në dëm. Dënimet alternative zë mund të jenë. Ne të ndalem pak tek efekti i masës që përmendi zoti Laçi, meqense kemi të bëjmë me një shkelje që është e shtrirë në gjithë territorin, kam përshtypjen mos përdorimi i kaskës, në veçantë në zonat rurale, sepse po të veshë rënë qytet në Tiranë, në zonën urbane, duke qenë se kontrolli policor është më i shtuar dhe më i përqendruar, ka një reflektim të kësaj kategorie. Ka një frikë, doktor. Ka një frikë, po. Ka një frikë, po. Frikë e gjatë kthehet në reflektim dhe po. Përrjedhoi edhe në edukat. Shpresoj të paktën që ndodhi kështu. Këta janë të punësuar tek subjekte private, kryesisht në Tiranë, picerit. Nëse tu do ndalesh te bashkëveprimi që duhet të kenë qytetarët dhe subjektet private. Nëse pronart apo administratorët e këtyre picerive do vendosin kritere më të forta për ata që punojnë, punsojnë si drejtues motocikletash, që të vendosin të krijojnë infrastrukturën e duhur, motorin me kasë mbrojtëse, edhe një rregullore të brendshme të punonjësit, pavarësisht sa është subjekt privat, që ta ketë detyrim gjatë gjithë kohës të përdor kaskë mbrojtëse. Dhe mos ta lër drejtuesin e motorit që e ka punësuar vetëm në fatin e kontrollit policor, por të ushtoj kontroll edhe vetë ai si administrator.
Një kontrol që përveç se parandalon dhe rrit sigurinë e punonjësit, jep një imazh pozitiv edhe subjektit, por edhe sigurisë rrugore. Çfarë përqindje zon këto në rast të shumtë? Atëherë ne po të marrim një statistikë, meqense ne flasim me statistika, për vitin 2015 kemi rreth 17523 masa gjoba të vendosura për mospordërimin e kaskës. Dhe kjo është një nga tre shkelje, çfarë përqindje çfarë aksidente? Vetëm Tiranë, vetëm për Tiranën, flas në nivel lokal, vetëm për Tiranën. Dhe sa mirë jeni me gjoba të vendosura. Nëse referohemi në situatës së aksidenteve rrugore, kryesisht në zonën urbane, ka një përqindje relativisht të lartë përfshirje motorcikletave në aksidente rrugore. Ju preket më parë me drejt përgjegjësi që ka policia rrugore për këtë shifër të lartë aksidentesh dhe për numër vdekësh. E dim që s'është etike të bësh llogarime statistike kur flasim për jetë kumburash, që kemi 270 dhe pretendojmë që strategjinë kombëtare ta çojmë 250. Por ashtu siç jemi realistë që ne nuk mund t'i zhdukim fenomenin dhe pasojat fatale që vijnë si pasojë aksidentit rrugor. Me drejt, jo ju, po kushdo që merre dhe gjykon punën e policisë rrugore, e ka kthyer në target dhe përgjegjëse kryesore për humbjen e jetëve njerëzore. Por askush prej këtyre, qofshin ata qytetarë, qofshin organet të tjera nga jashtë policisë, nuk përmend punën parandaluese në lidhje me aksidentin rrugor. Të jap një rast të freskët. Më fal, të lutem, mbaroj. Mbaroj. Vetëm për vitin 2015 do të detyrohem prapë të referohem statistikës. Statistikave kemi 764 drejtues automjeti të arrestuar për drejtim mjeti në gjendje dehur. Dhe për mua si punonjës policie, në gjykimin tim, një arrestuar për drejtim mjeti në gjendje dehur, kur niveli i përqendrimit alkool në gjakun e tij është më shumë se 1.1 gram për litër, është vrasës në rrugë. Dhe unë e përkthej këtë shifër të lartë, 1.1, ka raste 1.5 gram për litër. Jo, jo, janë më shumë. Janë më shumë, varet nga organizmi specifik që mund të ketë drejtues. Por, në vlerësimin tim, ai drejtues mjeti është vrasës në rrugë. Dhe ato 764 që janë ndaluar nga policia rrugore, janë ngjarje të parandaluara. Pa përmendur pastaj rastet e tjera që kanë bënë pezullim i lezë drejtimit për sensin e kundërt, veprime rrugatëshërie në rrugëgara me shpejtësi që janë pa fund me masë administrative. E kuptoj që ne nuk mund të bindim... Cili lartë, zoti Gjokaj, që është gjobitur? Nga policia rrugore. Po. Kam përshtypjen që e ndajmë në dy kategori. Gjoba mund të jenë gjobitur në prezencë dhe në mungesë. Në prezencë dhe në nivel, se, dhe në nivel cilur, ministri. Cilë ministrë është? Nuk mund përmend emra. Ministri Brendshëm është gjobitur? Për etikë. Sepse lajmi para 15 vjetësh që thotë, para 15 vjetësh lajmi më interesant të BBC-ja ishte që polici gjobiti rrugë ministrin e Brendshëm se kishte zonë ta dinë se kush ishte ministri i Brendshëm. Për hir të funksionit që ka ministri i Punëve Brendshëm, eskortohet nga policia e shtetit. Jo, mund dali një herë, del ai një herë del edhe me makinën vet. Me motorin po dorë. Del plotësisht kundrejt rregullave, kështu që fakti që s'është ndryshuar, nuk e prisja që mund të thoshë në një gjë më ndryshe. Jo, jo, absolutisht. Nëse do e kishim ndryshuar. Ministrat e kësaj qeverie që janë gjobitur. Po. Ose janë ngarkuar kuvend aty që për parkimin për parkim? Jo, tha në pranisë. Në prezencë edhe në mungesë. Domethënë kemi bëjmë me xhoba që janë vendosur në mungesë tyre, por edhe bëni, mund të bëni publik. Ai ka paguar xhobën. Jo, absolutisht. Nuk mund të bëni. Dhe si ka qenë reagimi? Po, zoti Lec. Reagimi. Mua më bërë këtë? Reagimi si pun... Do të ndajë në dy kategori për që... Jo, a është paguar gjoba apo jo? Do më thënë... Për këtë s'kam informacion, se të duhet vetë vitojmë targën të pari të pari, por që kam përshtypjen për funksionin që përfaqësojnë ata, janë të pari që shkojnë në shlyen dhe të Zoti Gjoka... Sepse nuk duan të paktën që të përdoret si argument që një debitor dhe policisë. Të bëj lajmë. Nuk kam informacion për rastin konkret, po djenin time është gjobitur në munges automjeti, jo Robert Denika. Po mirë, dakord, po ka i... Dajta Sjarova në munges dhe prezencë. Po për Berti për qatë i vëshë gjob për rolin e domë që luajtë? Do me duhet të këpem të digjitura që për balë ligjit janë gjithë barabartë. Absolutisht, nuk po them këtej që duhet ta... Ka raste që kodi rrugor normalisht vendos disa kritere, lirë me në shkimin. Nuk e mirë a bërë? Jo, më falj, ka raste që kodi rrugor në diskrecion të punonjësit policisë vlerëson sjelljen, personalitetin, rëndësinë e shkeljes. Momentin që mjeti është në mungesë, punonjësi i policisë e ka të pamundur, gjykojnë mbi bazën e këtyre rrethanave, edhe rastin konkret që përmendëm. Mund të pyesni, nëse mund të bëjmë lidhje me qendrën, se e kujt është mjeti. Nëse shqetësimi që dëshmoj të ishte në pronësi. Shqetësimi që unë kam marrë me vetë ose ma transportuan tani kur erdha këtu.
për stagjolinot keni vënë një mosh caktuar. Pra, fëmijët deri në moshën 12 vjeç duhet të kemi vendosur ne, vendosur ligj. Ligji. Ju jeni zbatuar ligjet. Është vërtet. Po, dakor. Mbi çfarë kriterësh? Sepse një bim është aq i gjatë, është më gjatë se unë. Unë dali koka si për 12 vjeç nuk mund të rrinë se xholin. Do të bëjë ligj në rrit sigurisht. Zotë Vishi si është kjo? Jo, do ta marrim pak gradualisht. Duke qenë se ne jemi shoqëri në motorizim e sipër, edhe i motorizuar dhe doli një pyetje që paqë pse kemi kaq pak vend për parkime, e kupton? Vetëm 2015-ën janë në krahasim me 2014-ën ka patur një rritje 6.6% të numrit të mjeteve që janë futur në Shqipëri. Kjo përkthehet për 10.000 banor, janë shtuar ose më saktë rezulton 1809 automjete. Krasimisht me 1600 që kanë qenë në 2014 apo 1400 që kanë qenë në 2009. Kështu që ne jemi në motorizim, ne konsiderojmë pjesën e lëvizshmërisë vetëm automjet. Dhe si e tillë do të dalin dhe do dalin problemet e parkimit, do dalin problemet e aksidenteve e kështu me radhë. Për sa i përket pjesës pajisjeve fiksuese, po. Kjo është një temë e cila tashmë. Ai mund ta shpjegosh, domethënë, është një temë e zhvilluar tashmë, por gjithsesi ka ende vend për ta përmendur dhe për ta prekur gjithsesi. Për ta sqaruar një, për gjithë ato që problemi. Është një normativë, është një dispozitë e kodit rrugor, e cila realisht ka hyrë në fuqi këtë vit, në 2016, pa në 2015 dhe ne kemi vazhduar dhe kemi vazhduar me fushatën sensibilizuese ndërgjegjësuese gjatë kësaj kohe që nuk kemi vepruar ose më saktë kemi pritur momentin që drejtuesit e mjeteve të gjejnë dhe të reflektojnë. Dalin përsëri që gjithsesi frika do të duhet ose më sa derisa frika të kalojë ndërgjegjësi, atëherë policia rrugore do duhet të veprojë. Oh. E pam të domosdoshme të ndërhynin për faktin se vetëm vitin e kaluar vdiqën 12 fëmijë të moshës 0 deri në 12 deri në 15 vjeç dhe 35 të tjerë të plagosur rënd. Dhe imagjino 35 të tjerë fëmijë, të tjerë realisht kanë psuar një përqindje fatalitet, të një përqindje të invaliditetit të mundshëm për ndonjë shkak të tjetër të mëvonshëm. Kështu që është e domosdoshme vendosja një dispozite të tillë për mbrojtjen e fëmijëve, kështu që nuk është asnjëherë vonë për jo, na shpjegoni se si është rregulli. Nga kjo ishte për sa i përket pjesës le të themi formale teorike, ndërsa në pjesën e praktike si do duhet veprojnë drejtuesit e mjeteve dhe fëmijët që janë udhëtarët që udhtojnë. Drejtuesit e mjeteve do të është përgjegjësi. Është përgjegjësi është ai i cili do duhet të marrë përgjegjësinë mbi supe për pjesën e gjithë udhëtarëve që janë brenda tij. Ka një parim të solidaritetit i cili edhe nëse pasagjeri apo pasagjerët që udhtojnë me të nuk e vendosin ripin, përsëri gjopa i vetë drejtuesit të mjetit. Për këtë duhet të bijmë të qartë, të bijmë dakord të gjithë dhe të krijojmë një ide e gabuar që deri më sot ka patur akoma aludime që pse duhet ta marrë unë gjopën kur pasagjeri është i pasistemuar dhe i palidhur me rip. Po sepse drejtuesi mjeti është ai i cili ndez mjetin dhe është ai përgjegjësi. Kjo është pjesa e kryesore. Fëmijët, të cilët udhtojnë në mjete dhe që janë në moshën deri në moshën 4 vjeç, do duhet të qëndrojnë në sedilet e pasme, në pajisje fiksuese, dhe kjo nuk ka diskutim. Në moshën mbi 4 vjeç, fëmijët do duhet dhe mund të qëndrojnë mbrapa me rripat e sigurimit, pa që nevoja për të pajisur me pajisje fiksuese. Ndërsa nëse për ndonjë shkak të arsyeshëm, për një shkak që drejtuesi mjeti doi ta ketë fëmijën përpara në vendin e tij të parë dhe në vendin e sedilës së parë, atë fëmia në moshën deri në 12 vjeç do duhet detyrimisht të hedhë pajisje me pajisje fiksuese në vendet e përparme. Pra, në vendet e përparme. Në vendet e përparme. Jo pas? Jo pas. Pas deri në 4 vjeç. Deri në moshën 4 vjeçare. Po mbrapa duhet të jetë deri në 4 vjeçare. Duhet të ketë pajisje fiksuese 4 gjatë 12. Mbrapa mund të rritë me rrisje. Mund të rritë me rrisje. Por mund të vinë që se mbarove do të thotë. Mund dash të thotë. Mund të thotë kështu instanca për kace për shkak i lexojnë to studimet fiziologjike, antropologjike për shkak që pa një shkollë specifike ta. Jo, jo specifike, por normale, por kur ti kur do të vesh një për shkak një pajisje fiksuese në vend park për një fëmijë 12 vjeç, i cili gjatësin pajisja fiksuese. Po pse duhet ta mbajë në vend park ti fëmin? Pajisja fiksuese deri në 12 vjeç është prandaj ka të mbajë në vend park. Në vend park deri në 4. Po do të kishim po pra kushin tjetër që të shaktizosh. Po Doriana? Jo, jap kurioze të di sepse ka patur në disa vende të BE-s ka patur disa rregulla specifike edhe për kafshët. Nuk e di, Shqipëria i ka adoptuar? Domthonë kafshët mund të bëhen. Ne kemi mbaruar punë njerëz dinë të ndërtojnë kafshët. Po mirë, një detaj është keq. Ne realisht jemi akoma
pjesa e drejtuesve të mjeteve pasagjerëve dhe përdoruesve të rrugës kryesisht janë kalimtarët, ciklistët, motociklistët. Dhe ne po kalëm nga tema në temë, po realisht nuk po thellohemi tek çështjat kryesore dhe kush janë, le të themi, problematika dhe pse ndodhin aksidentet, realisht i përmendëm, por te ajo strategjia kombëtare për pjesën e sigurisë rrugore, kush është impakti që pritet, ose më saktë çfarë do të bëjë policia rrugore për ato pjesë që realisht i përket policisë rrugore dhe pse aksidentet ndodhin për shumë arsye, prej cilave limitet e shpejtësisë nuk respektohen, përdorimi i alkoolit, mos përdorimi i rrjeteve të sigurimit dhe i kaskave mbrojtëse të cilat sjellin pasoja të rënda. Sigurisht policia rrugore fillimisht ka pjesën e parandalimit, por edhe më pas janë rrjetet e sigurimit dhe kaskat mbrojtëse të cilat ruajnë apo minimizojnë pasojën e ardhur nga aksident. Sigurisht që rripi dhe kaska nuk parandalon aksidentin, por parandalon pasojën e rënd. Nga viti 2009 dhe deri në vitin 2015 kemi një trend në rritje të përdoruesit të mjeteve të cilët kanë përdorur rripin e sigurimit gjatë kohës që kanë pësuar aksidentin. Nga 12% që ka qenë në vitin 2009, kemi 37% në vitin 2015 të drejtuesve. Si shpjegohet që numri drejtuesve të mjeteve është rritur? Kë është rritur për shkak të trysnisë dhe për shkak të masave, dhe themi represive, ku se, pas parkimeve të gabuara, numri më i lartë i masave administrative që merr policia rrugore është rripi i sigurimit. Jo, si shpjegohet që numri i viktimave është rritur, edhe pse numri i përdorur. Po sepse ka ndodhur fenomeni që drejtuesi i mjetit përdor rripin e sigurimit dhe ndërkohë pasagjerët jo. Kemi një numër të lartë pasagjerësh që kanë humbur jetën për shkak të mos vendosur rripin e sigurimit. Dominon shkelja e rripit të sigurisë. Kemi numër të lartë, kemi numër të lartë 77000. Kemi numër të lartë të si keni numrin e shoferëve dhe pasagjerëve për sa i përket degëve? Se unë di për shkak të shoferëve është më i lartë. Yeah. Raporti i përfshin aksident që ka humbur jetën për shkak të shoferëve apo pasagjerëve. Po marrë një statistikë që të mos gaboj, është 354 shoferë që kanë humbur jetën, në mos gaboj nisës i referuar statistikës për cilin vit? Për 2014, në mos gaboj se... Ai numër është jo realisht. 2014 ne kemi 264 në total. Ok, gjithë si pash një grafik dhe ndoshta mund të jemi në gabim të rëndë. Gjatë nuk janë vetëm drejtuesi mjeteve që janë, janë këmsorë që realisht kanë një peshë specifike. 30%. 34%. Shumë lartë. Është shumë lartë. Në Tiranë, shumë lartë. Jo, kjo është në rang rubrike. Tirana ka deri diku te 30, 29-30%, kështu që është në trendin e pjesës përgjithshme të kombëtare. Për çfarë arsye më madhe e vdekjes së aksidentimit të këmbësorëve? Të këmbësorëve? Atëherë, këmbësorët. Është faji i tyre apo i mjeteve? Në pjesën më të madhe, sipas le të themi tipologjive të ndryshme të aksidenteve dhe të analizave një pasnjëshme, në pjesën më të madhe, peshën më të madhe të fajësisë mbajnë këmbësorët. E pamë dhe në insert, e pamë dhe në foto, ku një pjesë madhe e aksidentëve me pasojë fatale ndodhin në zonat interurbane, ku kalimi ka përcimi i trafik ndarëseve, në mënyrë në temit e jashtëligjshme, të pavëmendshme, të mihershme, bëhet shkak për aksidente rrugore. Sigurisht që në zonat urbane ky numër është i lartë, këmbësorët realisht duke dashur të kalojnë tregon të pavëmendshëm, edhe atëherë kur semafori është për të drejtën e kalimit të drejtuesit mjetës, këmbësori vazhdon dhe kalon një shkelje kryesore, ka përcimi i trafik ndarëse, si që thamë, ka përcimi i rrugës në mënyrë të menjëhershme, të pavedishme, kështu që ka një sër faktorë që ndikojnë të këmbësorët. Dhe si që thash dhe më parë që do ishte shumë mirë që të gjitha entet pronarë, të gjitha institucionet të merrin prisin e vetë, të siguronin këmbësorëve që është, le të themi, kategoria më vulnerabil, më e prekshme. Nuk janë pak, janë 34%. Çfarë në gjithë përvojën tënde, çfarë historia mund ta tregosh që e ke parandaluar një aksident vet, duke qenë aty, ke bërë një ndërhyrje që me të vërtetë ndihesh mirë edhe që mund ta tregosh? Po janë se nga këto përvoja duhet t'u themi njerëzve që sigurisht janë shumë raste, po të mos bëjmë tani dhe ti tregojmë me shumë skenari. Jo, na tregoj një rast që ti model që rastet e parandalimeve janë nga më të ndryshmet. Qoftë mjetet që janë futur në kundërvajtje në sensin të kundërta në autostradë. Autostradë. Qoftë për drejtuesit të mjeteve që kanë qarkulluar të dehur gjatë natës, që kemi konstatuar në Tiranë, po. Apo fëmijët të cilët realisht kanë qenë pas të mundë pajisje fiksuese. Si fëmijët është kapur të dehur. Të dehur. Kemi patur shumë raste që mos i personalizojmë. Ne nuk konsumojmë, jemi popull që nuk konsumojmë shumë. Tre veta çdo ditë. Në gjendje të dehur. Rreth tre veta çdo ditë.
Këtu nuk llogaritën ata që kanë qenë në ndikimin e alkoolit, ëh. Është edhe ndikimi i alkoolit. Ka përcyer masën dhe që ndahen nga kundravajtja administrative dhe kanë vepër penale. Ka ndryshim sepse përqendrimi i alkoolit nga 0.2 gram për litër gjej në 0.5 gram për litër konsiderohet drejtim mjeti në ndikimin dhe është kundravajtja administrative. Ka përcimi i limitit. Ka përcimi i limitit për bërë deri në 2% birrë. Ka përcimi i limitit 0.5 për bën krim dhe dënohet gjerë në 3 vjet burg. Dhe ne folim vetëm për pjesën që kanë ka përcyer 0.5 gram për litër për qendrim. Çdo drejtues mjeti i cili ka në përqindjen e gjakut mbi 0% alkool është një drejtues potencial për të bërë një aksident. Qartë. Kam një pyetje për ju si shef trafiku në Tiranë. Një gjë mua personalisht që është besoj edhe kolegët duhet të ketë ndodhur. Në gjithë trafiku në Tiranë janë tre korsit. Njëra është për semaforin Malas, një për drejt dhe një në momentin kundërrohen. Unë kam parë policin dhe nuk e di a keni qenë personalisht. Që i thot atit të mezit, hajde ti kalo këtu. Dhe kalo dhe vjet e bardha dhe kalo këtu. Fakt për mua nuk në asnjë vend botës nuk ndodhi. Po kur i thot polici imagjino dhe çfarë bën? Vje e dytë, kursia e dytë bllokon komplet atë që duhet të ecë drejt. Sepse ata presin të hapet kursia këtej, do të thonë semafori dhe të kalojnë të dy këtej. Kjo është e mërsh. Atëherë, do kthehemi edhe një herë tek ndërhyrje e parë që bëri Zoti Bregu me drejt te sistemet semaforike dhe njyjet ke kryqëzimin. Kjo s'ka lidhje me se kjo është me se i thot vetë policia, hajde këtu kalo, hajde këtu. Ai përpiqet të lehtësoj trafikun. Jo, po jo, do thonë ajo, si futet këtu tek këtu. Për rrethanat caktuara trafikut, sepse ti je qytetar dhe me drejt vlerëson aq sa shikon, duke mos pasur informacion se çfarë situatë ndodhet punonjësi policisë në rastin konkret, e paraqykon me drejt që po je përparësi një kundravajtje, sepse është kundravajtje. Po, sepse kursia zgjidhet përpara se të shkosh në zonën e kryqëzimit dhe nuk ndryshohet. Nuk ndryshohet kursia, kur vihet pa ndërprerje. Ai është burim për plasje. Ndodh në Tiranë duke qenë se institucionet kryesore, personalitetet e larta janë në Tiranë, në momentet caktuara jepen situata dhe lëvizje për të lehtësuar trafikun dhe për të dhënë përparësi lëvizjes. Punojnë si policist në kundërshtim me sinjalistikën, por duke qenë që ai është sinjali kryesor dhe ka përparësi dhe shfuqizon çfarë do lloj sinjalistike tjetër. Kur gjen kryqëzim, mund të bëjë një veprim të caktuar. Ajo është bërë rregull Tiranë tani. Ky rregull, ky gabim është bërë rregull. Tani, ne me këtë rrjet rrugor të kufizuar, me këto bllokime që kemi, është e pamundur që nëse punojnë si policisë në situata të caktuara nuk bën veprime të tilla, ne bie që shkaktojmë kaos në gjithë Tiranën. Sepse kjo kush është policia bën vetë pastaj. Jo, jo. Lande mund të bëj pyetje? Po, shkurt se jemi në limitet të kësaj. Po, mund të bësh. Filloi një operacion që pati edhe shumë reagime edhe nga brenda radhëve të policisë për vendosjen e kamerave. Ka pas goxha rezistencë. Çfarë po ndodh, domethënë? Po mbani më kamerat apo i keni hequr apo i vini me turp? Po flasim për kamerat e trupit. Kamerat e trupit. Që ka pas goxha reaksione edhe brenda jush. Atë un nuk di, un jam pjesë e Komisariatit Tiranës, nëse do të përgjigjet. Po, që pse Komisariati Tiranës nuk i përdor? I përdor absolutisht. Në çfarë mase? Tani 100%. Për të dhënë përgjigje Zoti Bregu, përveç nivelit drejtues policisë rrugore, të gjitha agjentët zbatues janë në terren, janë pajisur me kamerat e trupit. Janë pajisur po jo ai përdoret. Jo të gjithë punonjësit e policisë kanë kamera. Ta dini këtë. Ka gjë që kamerat janë. Mos dal pak të a shkelje privatësisë personit që dalon në dy. Që shkelje privatësisë personit kur ju e publikoni një video të tillë. Nuk kam publikuar tani. Tani kam publikuar. Tani do të zëm të publikimi. Në rastin e djalit që ka publikuar informacionin që merret nga kamerat për punohet. Ai punohet për juve. Ai është një ai është informacion ai. Okej, okej. Ju ka ndëruar do të përgjigjeni pas ndërpresë publicitare. Publicitet. Faleminderit, kemi arritur në pjesën e fundit të emisionit, po mund të vazhdoni. Po, me qënë se lamë të kamerat e trupit, naturisht ato ndimojnë shërbim në policisë shtetit, por tërë informacionin që jepë kamerat e trupit nuk jepë punojësit policisë, për jepë qëndrës e cila përdojë për nevojët e sajtë shërbimit. Po, thua e propagandistika. Dhe nuk publikohen. Këto pra ruen janë tepër sofistikuar, ruet i tërë informacionin dhe mund të përdojët në rastet veçanda kur e kërkon shërbimi. Një pyetje nga një koleg, ku shkojnë gjobat, për çfarë destinacioni? Nga kolegu do t'i sheva. Gjobat për çfarë? Si ndahen? Çfarë bëhet me koleg? Gjobat kanë një përqindje të caktuar, përcaktuar në kodin rrugor dhe në ligjin
kundra vajte administrative, cilat 60% kalojnë në buxhet shtetit dhe 40% kalojnë për nevojat shërbimit infrastrukturën, infrastrukturën. Për mirësim. Për përmirësim e infrastrukturës rrugore. Nuk janë para të humbura. Urdhëron? Nuk janë para të humbura. Po, nuk janë para të humbura. Jo, janë para të cilët të gjestohen diku. Zoti Bregu, një gjë. Duhet të sqarojmë diçka. Ai 40% që mund ta thonë për çfarë është. Duhet të sqarojmë një gjë që gjobat nuk janë para objekti në vetvete për policinë. Domethënë nuk kanë normën për gjobat. Në buxhet shtetit nuk ka zë të ardhur që vijnë nga gjobat. Gjobat po vijnë si rezultat i mosbatimit të ligjishmërisë rrugore. Jo, nuk e thamë atë që ka norë për ka kështu, vetëm shkurë 40% që është kuar. Ma mund të thoni për çfarë është përdorur? Këtë përdoret për infrastrukturën rrugore, i kalon infrastrukturës rrugore, por një pjesë e saj kalon të shërbimit policisë rrugore për të përmirësuar. Nëse që fillon në viti i ri shkollor si shef trafiku i Tiranës, këtë detyrë më të vështirë thashë jo vetëm shef i trafiku i Tiranës. Si e pret nesër? Si? Jo vetëm shefi i trafikut Tiranë. Kjo është një proces i rëndësishëm. Të Republikën. Jo, me që kemi këtu shefin e trafikut Tiranë, thashë. Jo, Tirana është më kështu. Po. Gjithë Republikën. Të Republikën. Si e pret nesër ditën e parë të shkollës, shefi i trafikut Tiranës? Normal. Ne kemi krijuar një model. Mos trego. Do thosha përvojë eksperiencë pozitive nga vitet e kaluara. Personalisht edhe në detyrat më pashme ka 2 vjet që kam hasur ditën dhe kam kaluar ditën e parë të shkollave. Kuptohet ky vit është më ngarkuar dhe më specifik për policinë rrugore të Tiranës për shkak të atyre bllokimeve dhe devijimeve që kanë përfshirë qytetin e Tiranës, por besoj se me angazhimin e komisariatit dhe me vendosje efikase të forcave të policisë, por edhe me mirëkuptimin e qytetarëve që jo të gjithë do duhen që t'i shojnë komisë. Harroj të fjalën mirëkuptim, ç'a duhet të mirëkuptim këtyre në shkolla? Ti flet me 1 milion banorë të Tiranës. Jam detyruar të marr kështu. Jam po pra se e dëgjoj këtë shpesh mirëkuptim. Në këndvështrimin tonë, duke qenë se nesër është dita e parë e shkollës, a janë të gjitha klasë të rrugët pranë shkollave janë të përfshira me sinjalistik? Javën e fundit kemi patur kontakte të vazhdueshme me Bashkinë e Tiranës, me drejtorin e përgjithshëm të punëve publike dhe këtu përfitoj nga rasti ta përshëndes, kemi kërkuar në shkolla specifike, zotin Tusha, kemi kërkuar në shkolla specifike që kufizohen me segmentet specifike. Specifike, shkollat që janë në rrugët kryesore të kategorisë parë, në rrugët urbane që janë nyje dhe arterje për të shfryrë dhe për të ngarkuar trafikun. Mbi kalimin ku fillon? Mund përmend shkollën Sabaudin Gabrani të Institutit Vjetor, e cila gjendet një arterje që për shkak bllokimit te ura i Fantominit shkakton trafik të rënduar gjatë gjithë kohës dhe nesër pritet që ai trafik të jetë dy fish dhe i shtuar. Kemi kërkuar që të spostohet krahu perëndimor i UNAZ-s, të lihet një orar 7:09 i rezervuar vetëm për mjetet e transportit të shkollave dhe për prindrit, me qëllim lënien e nxënësve jashtë karrexhade dhe largimin e tyre për t'i dhënë mundësi edhe policisë rrugore të ketë një hapësirë për të ndihmuar rrymat dhe ngarkesën e trafikut, por edhe krijimin e kushteve komode për nxënësit. Besoj dhe shpresoj që do jemi gati për procesin shkollor dhe nuk kemi probleme. Mbikalimi i ri te pallati me shigjet e afër qytetit nxënës, kur do futet në funksionim? Nuk kam informacion, por duke parë ecurinë e policisë, kam përshtypjen që nuk e mbyllim dot për këtë vit. Duke parë ecurinë. Po premtimi ishte që do ishte për vitin e ri shkollor. Smeresh një nga shqetësimet e sidomos prindërve, është edhe transporti i fëmijëve, sidomos me furgon. Tash, ka për shkakun një urdhëres të veçantë si do lëvizin, ku do lëvizin? Se unë di për shkakun që ka dhe një specifike ka për këtë. Po, mos thoj. Natyrisht ka një vendim qeverie, vendimi 1101, i cili përcakton rregullat e transportit të udhëtar për të nxënësve, studentëve të gjitha niveleve të shkollave. Drejtorit arsimore, rajonale arsimore, janë rikujtuar dhe nga ana jonë, po dhe shërbimet e policisë rrugore në shkallë vendi, ku janë dhe në porosi që të rrisin masat në të drejtim. Mjetet pra duhet përcaktuar, kanë përcaktuar disa regullat caktuar, që në ngjyrë, në vendosin sistem sinjalizimi, në mënyrë në vendosjes së fëmijëve. I keni apo keni kontroll? Të duhet di dom. I keni kontroll pra i dini ju thash numri i furgonëve që transportojnë sot? Ato janë në kontroll dhe ky është bashkëpunimi pra këtë desha të thosha dhe unë që në shkallë republike ky është bashkëpunimi dhe letra ajo mesazhi që kemi mbyrë me drejtoritë rajonale arsimore
pra për të qenë të kujdesshëm në lidhjen e kontratave do bëjmë me subjektet private të transportit që duhet të plotësojnë të gjitha kriteret. Drejtoria arsimore rajonale do lidhin kontrata me shoqëritë me subjektet të ndryshme për transportin e fëmijëve. Dhe policia pra do t'i kontrollojë dhe i kanë në kontroll vazhdueshëm. Ata do të marrin pasaj tek juve një jo të neve asnjë gjë. Asnjë. Ata kanë licencat e tyre. Kanë dhe kriteret pra që duhet të plotësojnë për mjetet. Sa shkelje kanë ata zakonisht në qarkullim? Në respektimin e stacioneve tyre, në marrjen mbi normativ të fëmijëve, në mënyrën e vendosjes fëmijëve në këto mjete, sepse thamë që fëmijët. Po ka rregull vendosjes mbaj. Po ja, ja, rripat e sigurisë. Ja, tani se dolën prapë rripat e sigurisë, po si mjetet e transportit. Po tani se dolën prapë ke sigurinë. Te kush? Dolën prapë ato pajiset fiksuese. Një fugon për shkak që ka 30 nxënës. Si ka bën kështu? Ka rriba të sigurisë, e tham, dhe ka të pjesë të çdo fugon, më fal, ka 30 rriba siguri. Fugonat kanë të gjitha mjetet, 30 rriba siguri brenda. Dhe mbi 8 plus kanë sistem. Çdo ka për fëmijë. Patjetër më. Duhet të ketë sigurisht. Duhet të ketë. Kush i bën këto kontrolle? Kush? Kush i bën këto kontrolle? Këto kontrolle teknike. Këto kontrolle bëhen së pari gjatë lidhjes edhe policia në rrugë. Ajo ka të bëj, më fal. Ka të bëj momentin që mjetet vinë nga shtetë origjinës, kryesisht Shqipëri, kohët e fundit, janë mjetet mbyllura transport malli që ndryshojnë karakteristikat funksionale në Shqipëri. Nga një transport malli ATP, ai kthehet në mjet transport publik autobus. Dhe këtu fillon përgjegjësia e autoritetit kompetent e drejtorisë përgjithshme të transportit rrugor që te kontrolli fizik që ta certifikojë teknikisht me gjitha komoditetet dhe kushtet që i kërkohen. Duke filluar nga elementi që u përmendet te rripi i sigurisë, sepse po të vësh rreth rrugë. Keni hasur shumë problematika të tilla? Ka, absolutisht. Ka, duhet ta pranojmë që ka. Nëse flasim për shifra, ka raste që në 10 ose 15 autobus kryesisht ndër qytet që janë nga kjo kategori që them unë, të importuar malli por të ndryshuara në Shqipëri dhe të kthyer në autobus që kanë 5 rreshtat e parë me rrip sigurimi dhe pjesa mbas pa rrip sigurimi. Gjithë autobusat duhet të kenë rrip sigurimi? Absolutisht. Transporti ndër qytet tani jeti pajisje me rrip sigurimi. Autobus dhe furgon janë dy gjëra besoj tani termi furgon ka minibus shqiptar dhe nuk ekziston te rrugën e kolit rrugor. Kemi autovetur, autobus. Autovetur dhe autobus. Autovetura kanë një kapacitet 9 sendile përfshirë drejtuesin e mjetit. Dhe çfarë kapacitet 9 plus 1 sipër konsiderojnë autobus. Kështu që nxënësit e shkollave që do transportohen me autovetura që përfshin 4 plus 1, 6 plus 1 ose 8 plus 1, do duhet që të pajisen dhe me sisteme fiksimi nëse transportojnë fëmijë në kohë. Nesër do të vendosin fugonave gjob? Nesër prioriteti jonë kryesor është që të sigurojnë mbarvajtjen e procesit psimoll. Pastaj kërkesat dhe ndryshimet e reja të kodit rrugor. Për këtë kategori do jenë vijim. Tani me qemi në fund të emision, pak minuta kemi. Një diçka përgjithshme për të ardhmen që çfarë duhet përmirësuar dhe çfarë këshilla u jepni sidomos drejtuesve të mjeteve për fillimin e vitit të ri shkollor, sepse transporti më i madh duke filluar nga nesër është i shkollave i nxënësve dhe pjesa paradite do të ketë ngarkesë më të madhe dhe jo vetëm Tiranë. Për ju, zoti Steli? Po, meqense nesër është një ditë e shënuar para për tërë vendin, fillimi i vitit të ri shkollor, prindit në radhë parë i këshillojmë që do japin fëmijëve këshillat e nevojshme për ecjen në rrugë, që nga mënyra e respektimit, kalimi nga njëra në anën tjetër, shoqërimi që duhet të bëjmë fëmijëve deri në vajtje në shkollë dhe kujdesi që duhet të tregojnë. Së dyti, gjatë çuarjes fëmijëve ose respektimit të rregullave, të se disa prindër fëmijët çojnë me mjete në shkolla dhe tyre. Respektimi i rregullave, vendosja e rripave, vendosja e sistemeve, por dhe mënyra e ndalimit pranë dhe në vendet ku do të lëmë fëmijët, sepse aty krijohet për një rrëmuj ose kujdesi që do të tregojnë gjatë hyjes dhe zbritjes për ato fëmijëve. Po, për ju, thotë. Atëherë unë, me qënë se jam gjithë kohës teren, do kemë kohë për të komunikuar me ata besojnë teren, por do ta mbyllja me një fjali, për mua një drejtues i mirë nuk është ai që ecën shpejt, por ai që arrin të parashikojë shpejt gabimet dhe mangësitë e një shoferi tjetër. Në këtë kuadër kërkoj dhe bëj apel për të gjithë qytetarët, sidomos në veçantë nëse prindrit të jenë të kujdesshëm në lidhje me transportin e fëmijëve të tyre drejtim shkollave. Një drejtues i fugoni, me që po e përmendet edhe prapë zhargoni fugon. Çfarë këshillë do të jepje specifike? Me që nesër ata do të jenë
lojtarët, po themi, gjithë trafikut Tiranës? Ne deri në datën 10 shtator kemi pas një fushat intensive për orientimin, informimin dhe komunikimet. Të gjithë këta subjekte që u përmendi kanë qenë më të interesuarit për sa i përket ndryshimeve që ka pësuar dispozita e kodit rrugor, kryesisht rripi sigurisë. Dhe çfarë do që të them unë këtu, ata e kanë marrë informacionin dhe janë të ajzhurnuar me të gjitha ndryshimet. Kështu që unë kërkoj vetëm respektimin e të gjitha rregullave që ato janë detyruar të respektojnë në rrugë. Përfshirë edhe udhëzimin e bashkisë me kushtet teknike që përmendi shef Ismaili, për sa i përket bojës, që do jetë portokalli, veshjes drejtuesit automjetit me fosforishent i dallueshëm dhe disiplinës që duhet kenë me nxënësit, përfshirë të gjitha kategoritë e moshave brenda ambienteve të autobusit apo autoveturës që ata kanë. Po, për ju, zoti Dervishi? Atëherë, sidomos për Tiranën, për gjithë Shqipërinë, por veçanërisht për Tiranën, realisht fillimi i sezonit shkollor themi ka një rritje, ka një fluks të shtuar të automjeteve, ku një pjesë e madhe e familjeve, nga 2 apo nga 3 pjesëtar familjes, shkojnë në përshkolla, kryesisht në ciklin e ulët, para shkollore dhe të fëmijëve të shkollës, të klasave të para, për t'i dërguar, për të qenë prezent, për të marrë pjesë në ceremonitë e fëmijëve të tyre. Kështu që domosdoshmërisht fluksi i automjeteve do jetë më i lartë. Ne i këshillojmë dhe i sugjerojmë drejtuesit mjeteve në radhë parë të ruajnë qetësinë, të shmangin sjelljet agresive në rrugë, le të themi le të dalin pak më herët, 10 apo 15 minuta më herët në mëngjes për të shmangur radhët dhe sigurisht duke shmangur radhët shmanget tensioni, stresi dhe sjelljet agresive, duke dashur të kapin kohën le të themi në shkollë. Sepse është ankthi dhe është presioni kohës. Le të themi guidimi i mjetit me ankth, le të themi sjell pasoja, sjell përplasje, sjell le të themi situata rrugore të pakëndshme. Që ju urojmë gjithë nxënësve nesër në fillim procesi mësimor sa më të mbarë dhe suksesshëm dhe sa më pak ngjarje rrugore nesër. Dhe në vazhdim. Për nesër, këtë, ju that me orare të përcaktuar në mjes dhe në drek, po për nesër çfarë duhet të kenë drejtues të tjerë? Me që është ky rast se drejtuesit të gjithë pothuajse të gjithë drejtuesit e tjerë. Ja falin ditën në zonën e shkollës. Le të themi, do duhet sillen, le të themi sipas normave të sjelljes të kodit rrugor, në radhë parë të tregon siç e thash më sipër, tregon pak më elastik, pak më tolerant, sepse është ditë tensioni, është ditë ankthi, sidomos mëngjesi, mesdita. Edhe mesdita kur fëmijët ose edhe ato me turni edhe me dy shkolla që le të tregon më pak tolerant. Ne na mungon toleranca në përgjithësi në drejtimin e automjetit. Ne harrojmë që të njëjtin gabim që dikush para nesh bën, ne kemi bërë më shumë tolerancë. Dëgjoj njëri aty dhe thot, më tha shefi mua, thot. Jo, nuk e kisha këtu, e kam fjalën tek pjesa e tolerancës rrugore. Ne nuk japim përparësi në rrugë. Ne kur shikojmë një mjet që futet nga rrugë dytësore për të futur rrugë dytësore, ne sa po shikojmë që ai ka shkelur për të futur, ne shtojmë shumë shpejtësinë, ne kur shohim një mjet që na parakalon, ne shtojmë shpejtësinë që mos na parakaloj. Ne nuk jemi mirëkuptues, ne nuk tregojmë empati. Do të njëjtën shkelje që dikush para nesh e bën tani, në këtë moment ne e kemi bërë 10 minuta më parë ose do ta bëjmë nesër. Ne nuk jemi mirëkuptues ndaj njëri tjetrit, kështu që le të shmangim këtë situatë, le të ankthi tensioni sepse shmangen dhe aksidentet. Një fjali për ta mbyllur? Jo, thjesht uroj një vit të mbarë dhe të doja domun që edhe vetë plas policia të jetë më e paranishme, sidomos në ambientet shkollore, plas në pjesën e edukimit, mos keq kuptohemi në këtë rast, dhe të kemi një lloj le të themi shngogolizimi të policisë. Pra mos kemi këtë lloj sjellje që sot kanë drejtuesit e mjeteve ndaj kur shohin një polic. Vetëm një ndërvet vogël. Të rrisin një brez i cili këtë respekt për policinë dhe jo ta shohë si një gjë që duhet të heqim, si gjë keqe. Bëjmë një fjalë për zotin Laçi, zhgogolizimi. Si do ta bëjmë zhgogolizimi kur ndërkohë ne shëtisim rrugëve të Tiranës me uniformë dhe nënat gjyshet kur duan të japin fëmijëve të tyre të ushqehen, kur na shikojnë me uniformë, ta keni shkuar në uniformë dhe jeni shumë me hajë të keqë nëna se i fash poli. Se do të marrin, se do të marrin heroj aplikativ ata në televizion kur mund të shkosh ti heroj atje dhe mund të tregosh kush. Ne kemi bërë dhe kemi treguar, le të themi jo heroizmat, por kemi treguar dhe kemi prezencën tonë që mos të shumë raste. Okej. Doriana? Pa, unë sigurisht uroj një fillim vit të mbarë shkollor, do doja shumë që të përmirësohej komunikimi ndërmjet policisë dhe qytetarëve, sepse këtu nuk bëhet fjalë për të patur frikë policinë apo për të qenë agresor te policisë. Këtu bëhet fjalë, domethënë, për të kuptuar rregullat e qarkullit. Ato dhe vajzat policë tani bëjnë po, dhe besoj janë më efikase. Aty ja bën ato me që ta zbusin, jo të
thoni si ju, ato duhet të rikupirin juve. Duhet se dhënat thonë se femrat police janë më efikase në punave jo. Ja bi një imazh më njerëzor. Është vërtet kjo, ato një pjesë më duhet bëj si burrat. Unë Rolat nuk e mbarova, lutem, domethënë, doja të thoja këtë që shpresoj të ketë vërtet një përmirësim ndërmjet policisë dhe qytetarëve, sepse vetëm në këtë mënyrë, domethënë, arrihet të përmirësohet edukata qytetare, shmangim aksidentet dhe të bëhemi qytetar më të mirë se sa ishim dje. Me tre fjali, jo me një. Mendoj, shpresoj që policët e rolit bazë, që i quajmë këta, t'jenë më dinjitos në punën e tyre. Së dyti, uroj që policia ose drejtusit mos e bëjnë punën me fushata, po t'a bëjnë vazhdimësi. Dhe së treti, atë 20% që sikur t'a shpenzonit për pak më shumë teknologji, do ishit më efikas, më të dobishëm dhe më dëshmangi shumë nga këto keq kuptimet që okay, ndodhen me drejtues. Kemi ardhur në fund të emisionit. Unë shpresoj rastin që në radhë parë t'ju falenderoj jo thjesht vetëm për prezencën në studio, por edhe për punën që ju bëni si polici rrugore, për atë pjesë që ne jemi të kënaqur dhe unë jam i vetëdijshëm, besoj dhe kolegët e mi dhe ata që na ndjekin, ju falenderoj për punën që rrini në shi, në diell dhe mundoheni të bëni maksimumin dhe këtë pjesë besoj edhe shumë të tjerë janë thonë edhe në rrugë, e unë po ja them në studio, dhe ju urojmë suksese që trafiku dhe qarkullimi rrugor ta menaxhoni sa më mirë. Faleminderit të treve. Faleminderit dhe ju kolegë. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot, nesër në 13:00 ritransmetim. Nga unë Roland Çafoku, na dhe mirë.